nga fillimi i Partisë së Mbrëma të nderuar teleshikues, ju flas nga studio e emisionit Opinion si çdo të njëjtë në ora 21 në emisionin e tretë të një seriali mbi ngjarjet e marsit 1997, një nga momentet kritike, një nga momentet më të rënda të historisë së shtetit shqiptar, e cila mbas 9 vjetësh ruan ende ose ngërthen vetvete ende mjaft mister dhe pa dhe mungesë transparencë. Gjithsesi, emisioni sotëm është një emision i cili në vazhdim të atij dytit do të trajtojë ngjarjet që nga data 10 mars e vitit 1997 dhe deri në 28 mars të po këtij viti, pra një periudhë e tensionuar, një periudhë kur qeveria e pajtimit kombëtar e krijuar në Tiranë filloi të ushtronte aktivitetin e saj, por ndërkohë kur gjithë situata në territorin e vendit del jashtë kontrollit të shtetit dhe kur qeveria kontrollon vetëm një trekëndsh të vogël midis presidencës, kryeministrisë dhe Hotel Rognerit në Tiranë. Pamjet që do t'ju sjellim sot do të jenë në shumë raste ekskluzive dhe mjaft interesante për të treguar se çka ndodhur. Sikurse edhe në dy emisionet e para, po nënvizoj faktin që ky emision nuk është një emision në të cilin thellohemi për arsyet apo për të gjetur shkaktarët e 1997-s, por është një kronologji e të gjitha ngjarjeve të atij muaji jashtëzakonisht tragjik për historinë e Shqipërisë, sikurse thash dhe të shtetit shqiptar, një vëmendje për të kujtuar edhe një herë atë që ka ndodhur dhe padyshim për të qenë një paralajmërim që mos ndodh më asnjëherë. Sikurse thash, pra emisioni sotëm do të nis nga 10 marsi deri në 28 mars, ndërkohë në ekran ju keni të afishuar një numër celulari në cilin mund të dërgoni mesazhet tuaja si dhe adresën e emailit, të gjitha emaileve që kam marrur unë jam përgjigjur personalisht. Do doja që në numrin e celularit, pra në numrin e celularit 069 20 55 150, ju të më jepni një opinion thjesht për një çështje. Si mund të ishte shmangur katastrofa e marsit të 1997-s? Pra cilat mund të ishin rrugët dhe zgjidhjet që të shmangej kjo katastrofë dhe mos ndodhte ajo që ndodhi. Gjithsesi, pra gjatë në vijim të emisionit do vazhdoj që t'ju përsëris këtë temë të SMS-s dhe rikthehemi tashmë në fillimin e emisionit. Le të ndjekim një rezume të dy emisioneve të mëparshme për ndjekur linjën kronologjike që kanë pasur ose kanë ndjekur ngjarjet e marsit që nga fillimi, pra që nga diku, kemi filluar diku nga tetori i vitit 1996 dhe deri në 10 mars të vitit 1997 kur do të fillojnë ngjarjet e emisionit sotëm. Fenomeni i fajteve merr për masa të papara. Paratë e firmave rentiere në banka rriten brenda 6 muajve nga 44 milion në afro 400 milion. Rreth 880.000 shqiptarë kanë futur aty kursimet e tyre. Sudia, kompania e parë rentiere falimenton, ka humbur 20 milion dollar. Maksute Kadëna, presidente e kompanisë, arrestohet. Arrestohen krerët e fondacioneve Populli e Xhaferi. Aktiviteti i tyre mbyllet, ju bllokohen afro 270 milion dollar. Protesta në Lushnjë dhe Berak për mbylljen e fondacioneve. Forcat e policisë mbrapsen. Në Lushnjë bëhet peng 6 orë zëvendës kryeministri dhe kryetari i Partisë Demokratike Tritan Shehu. Opozita del në sheshin Skënderbej duke shpërthyer kordonin e policisë. 10 parti opozitare krijojnë në seline të përndjekurve forumin për demokraci. Në përplasjen e radhës me policinë shënohet në Vlorë viktima e parë, Artur Ustemi, i vrarë në rrethana të panjora me armë zjarri. Liderët e PS-s, PSD-s dhe PAD-s marrin pjesë në mitingun e madh të protestuesve në Vlorë. Mitingu kërkon rrëzimin e qeverisë. 50 studentë të Universitetit të Vlorës dhe të Universitetit të Gjirokastrës hynë në grevurie që kërkon kthimin e parave dhe rrëzimin e qeverisë. Në ora 20, në Vlorë hapen fjalë se shik po provokon studentët. Disa mira vetë sulmojnë godinën e shikut, ku ndodhen 10 oficerë. Përplasja me armë vazhdon disa orë dhe në fund të saj vriten 2 oficerë të shikut, 3 protestues dhe plagosen 40 të tjerë. Askush nuk di të thotë se kush e provokoi ngjarjen. Duke gdhir, hapen depota armëve në Vlorë, Porto Palermo dhe Sarandë. Pas dite, në Tiranë bie qeveria Meksi. Parlamenti vendos gjendjen e jashtëzakonshme. Komandanti i operacionit emërohet Bashkim Gazidete, shefi shikut. Trupat ushtarake lëvizin drejt jugut, po atë mbrëmje, persona të armatosur sulmojnë dhe djegin selinë e gazetës Koha Jon në Tiranë. Sali Berisha rizgjidhet presidenti vendit me 113 vota pro, 4 abstenime dhe 1 kundër. Bie në dorë të bandave të armatosura baza detare e Sarandës. Në orën 21 të mbrëmjes, në presidencë, zhvillohet një takim sekret mes Berishës, Cekës, Mejdanit, Dokles dhe Zogajt.
Në një takim zyrtar në presidencë, partitë shprehen për zgjidhje politike dhe i bëjnë thirrje njerëzve në jug të dorëzojnë armën, pasdite bie Gjirokastër. Partitë politike nënshkruan një marrëveshje që ka si pikë bazë një amnisti të përgjithshme, krijimin e qeverisë së pajtimit kombëtar me kryeministër socialist, dorëzimin e armëve dhe zhvillimin e zgjedhjeve të përgjithshme brenda qershorit. Berisha pranon emrin e socialistit Bashkim Fino për kryeministër. Pra jemi në 10 mars të vitit 1997, kur selin e Partisë Socialiste merret aprovimi për emrin e Bashkim Fino si kryeministri i qeverisë pajtimit kombëtar që duhet fillonte punë sa më parë. Presidenti i Republikës që merr një telefonat në Amik Dokles e pranon emrin e Finos, por ndërkohë protagonisti i kësaj qeverie, pra njeriu që do të drejtojë qeverinë e pajtimit kombëtar dhe që ndodhet në apartamentin e tij në Gjirokastër, si njeri i papunë, Bashkim Fino nuk ka marrë ende informacion. Telefoni tingëllon në shtëpinë e tij dhe atij komunikohet fakti, do të jeni kryeministri i qeverisë pajtimit kombëtar. Ja si e kujton 9 vjet më pas Bashkim Fino këtë telefonat ose këtë zile telefoni që ndryshoi karrierën e tij politike. Le ta ndjekim. Dola para dite me shok me miq, pivëm kafe, bizetuam poshtë në lagjen 18 shtatori dhe diskutonin problemet e situatës, se si do zgjidhej, si mund të zgjidhej, si mund të ishin zgjidhjet e mundshme, çfarë do bëj, dëgjonim që u armatos dhe ky qytet, dëgjonim që u hapën depotet e qytetit e kështu me radhë. Dhe me mikun tim Hitoita kthehemi në shtëpi për të pirë një gotë uiski dhe për të bizetuar dhe për të parë lajmet e mbasdites, pra venim të një tjetër në sensin për ta shtyrë, sepse vetëm në familje ishim vetëm dhe ishte momenti, le të themi, i kohës që s'kishim shërbimin për të bërë në pallat, sepse shërbimi fillonin mbasi muzikë, mbasi erësohej. Dhe isha duke bizetuar në shtëpi dhe duke folur me Hiton, kur normalisht aty në ora mos gaboj 3:04 mbasdites, diçka e tillë ka qenë. Para se fillonin lajmet, më bie zilja e telefonit në shtëpi dhe që normalisht isha më afër unë se të tjerët, të marr telefonin dhe më tan në receptorit të telefonit dëgjoj zërin në Amik Dokles, i pari i cili mbasi u kënaqja që më doli në Amik, unë antari kryesisë, si ishte këtu, po interesosha për të fyetur ta në Amiku dhe për të të mora. Dhe nisi që kanë Amiku me humorin e tij që ore, sigur unë të them një lajm që dua të propozoj që ti të bësh kryeministër. Besoj se edhe ti nuk ke mendim kundër. Ki parasysh momenti i parë kur thuhet një gjë e tillë në telefon për ish të vërtetës, për të qenë sinqert, është pak edhe humoristike, por unë nuk gjithsesi në humorin e atyre ditëve që nuk mund të bëj humor, nuk mund të quaj një humor i tillë me një fjalë. Aq më tepër një pozicion kaq të rëndësishëm për kryeministrin e Shqipërisë. I thash na mik, mos u tall, po si situata, çfarë bëhet? Dhe tha jo, tha nuk e kam shumë seriozisht, se e filloi pasaj të më tregonte me detaje gjithë bisedat që këta kishin bërë si forcë politike me presidentin e asaj kohe Berisha. Dhe seriozitetin e Amikut e mora në momentin kur thot që po të ishte për të bërë kryeministër bëjsha vetë. Se jam këtu, në Tiranë, antar kryesi e tjera dhe normale që performanca e tij ishte për ta marrë një situatë tillë, po të kemi parasysh që kryetari i partisë sonë që në Burg në atë momente, por jo afër Gjirokastës në Bënç. Ne kishim marrë vesh që transferuar tashëm në Burgun e Tiranës me helikopter. Këtë gjë e dinim të gjithë dhe normale që kishte bërë mirë Berisha, sepse me armatimin që u mor te Pelena përmes Gjirokastra, s'bë fjalë që do të hapi edhe Burgu i Bënçës. Dhe në debatet sipër kuptova rëndësinë pse në Amik Dokle po ma kërkonte një gjë të tillë, duke më treguar me hollësi që si kishin vajtur bisedat e vështira të partive politike dhe në mënyrë të veçantë me presidentin Berisha për vendosjen e kryeministrit, të paktën ai kishte lëshuar që kryeministri do ishte nga opozita, ndërsa ministri i Brendshëm do të ishte nga pozita e asaj kohe. Dhe ideja ishte që momenti kryesor ishte që Namiku më thotë që realisht nuk pranon Berisha asnjë nga anëtarët e kryesisë së Partisë Socialiste për të bërë kryeministër. Sepse dhe ndërmjetësia që unë flisja ndërkohë flisja me Namikun dhe që bashkë dëgjuesit e mi, nëna, gruaja, Hitoja po dëgjonin, se fëmijët isha të vegjël në rastin konkret, po ngrinin supet dhe po mundonin të merrnin vesh çfarë, por unë ktheja përgjigje dhe kuptonin indirekt, domethënë atë çfarë më thoshte Namik Doklia në telefon. Dhe që unë them që ju mund gjeni njëri tjetër, ju jeni vetë atje, ne do t'japim mbështetjen e tjera,
por që ai ma pret me këtë thotë që shko, unë po t'ishe për të bërë besa vetë kryeministër, për marrë përgjegjësitë e mia dhe si forcë politike e tjera. Por problemi është që Berisha nuk pranon asnjë antar të Partisë Socialiste, kryesisë. Pa dyshim që Bashkim Fino është i shokuar nga oferta që i ka ardhur Befas, një papun që ndodhet në qytetin e tij, merr njoftimin që mund bëhet kryeministri i Shqipërisë në një nga momentet më delikate të historisë së shtetit shqiptar. Një ditë më parë në qytetin e Përmetit, fare pranë Gjirokastrës, ka ndodhur edhe një tragjedi tjetër. Gjatë tërheqjes trupave speciale ka pasur qëllime ose shkëmbim zjarri, është një gjë që është shumë e vështirë të përcaktohet sepse dëshmitë janë kontradiktore, gjatë të cilit janë vrarë 6 qytetarë të Përmetit, njëri gjatë mbledhjes së një shtabi të jashtëzakonshëm për qetësimin e situatës, 3 në shesh dhe 2 familjarë në një makinë, një ngjarje e cila mbetet gjithmonë një nga pikat e errta të ngjarjeve të 1997-s, do jo aq shumë të përmendura, por një tragjedi vetë. Ndërkohë Bashkim Fino është i shokuar nga oferta dhe Befas mbas mbylljes telefonit gjendet përballë familjes tij, e cila duhet i jap ose jo okejin për të nisur nga qyteti i Jugut drejt Tiranës. Ja si e kujton ai bisedën që ka pasur me familjarët lidhur me ofertën që sapo kishte marrë nga Tirana. Nuk është puna se unë nuk vendosja dot. Unë jam njeriu që edhe në pozicionin që kam vendimarrje të shpejtë. Por e kam zgjatur vetë telefonatën me namikun dhe me antar të kryesisë shumë herë, më shumë se s'duhej, edhe për një arsye shumë të veçantë. Për arsyeën që pse në atë moment nuk ishte një moment që unë duhet merrja vendim timin personal. E zgjatë telefonin dhe duke kthyer kokën, duke komunikuar me ata që kisha ndërkohë, hitor në rast konkret gruaja ime, nëna ime, për të marrë dhe nga ata ndonjë mendim, ndonjë miratim, domethënë në parim ose ndonjë mos miratim. Dhe her pas here ktheja kokën do i bëja me shën që si të veprojmë, ata e morën vesh tashëm që unë isha propozuar për kryeministër. Të them të drejtën, domethënë reagimi tyre i gruas time ishte ngritë supën në sensin që është çështja tënde, domethënë jo se kishin dëshirë kënaqësi ato, sepse ishte çështje lufte, nuk ishte çështje normale që normale njeriu mund të dojë për shembull që në karrierën politike të kapi një pozicion kaq të lartë si kryeministri. Po dhe nga ata kishte një lloj dyzimi, domethënë as pak nuk ishin të gatshëm të më thoshin po merre ose jo, mos e merr. Kjo është e vërteta dhe unë ndaj zgjata shumë telefonatat me antarët e kryesisë thjesht për të marrë gjë. Në fund u vendos kjo gjë. Mbyll telefonin dhe më duk si një ëndër, më duk si një lodër në sensin që ore unë kam thënë po. Po me idenë që mund të thoshja prapë para 5 minuta që jo nuk do bëhem kryeministër. Kjo që më bluante në kokën time dhe që e them shumë të mënyrë sinqert, nuk bluej në kokën e antarëve të tjerë kryesisë Partisë Socialiste, të cilët me vrap shkuan te Berisha dhe thanë që e gjetëm emrin dhe ky është dhe ai pranoi më njëherë. Ndërkohë që unë thosha që ore mund të marr prapë telefon të më shko se keni njëri tjetër që mund të bëni. Pra kjo ishte një ndjesia që kisha unë në dërgjegjen time në moment. Domethënë, vërtet e zgjata, s'kisha asnjë konfirmim, le themi negativ, por as pozitiv nga pjesëtarët e familjes. Atëherë isha në këtë dilemë. Dhe i them jetos të vazhdojmë tani, kishim marrë nga një gotë whisky për të vërtetës, të pim, çfarë të pim thot ai. Nuk është për të pirë, unë do dalë ta t'i them shokëve, tha, duhet bëj fest Gjirokastra sot, sepse ki parasysh ishim të parët që merrnim një lajm që binte qeveria Meksit. Ishim të parët që merrnim një lajm tjetër që kryeministri do ishte po prapë në Gjirokastra, po do ishte i Partisë Socialiste, do ishte Bashkim Fino, miku i tij. Dhe normale që unë s'mund të bëja. Dhe natyrisht që ngrihem që pak freskët të vesh një xhup të thjesht me rroba sportive siç isha, dhe dalë shoqëroj mikun tim Hito tek pallati ku kisha shtëpinë në katër dytë e dal le themi rreth 100-150 metra për ta shoqëruar. Dhe shoqëroi në momentin me ata në rrugës e përqafoi, etj do kthehem prapë ti them shokëve. Ajo që më ka ngelur në mendje, ajo që më ka ngelur vërtet që unë jam befasuar dhe që u fshi nga memoria ime, ideja që unë do kthesha thosha në telefon që shikoj se mundet të mos bëhem kryeministër, ishte sepse lajmi që e dhënë në mënyrë shumë të shpejt, ti parasysh ne vonuam disa minuta në shtëpi që bëm bisedën mbas telefonit, që normale kur merri telefonat të rëndësishme bën një bisedë mbas një telefonate të rëndësishme. Vonova disa minuta që dola e përcolla mikun tim dhe kur përkthehem gjithë pallati që ishte në përdritare, se gjuanin me automatik, ishin në lëvizje, që ditë akoma, pra nuk që e errur, duke më parë mua që po kthesha apo futesha me rroba sportive në shtëpi dhe nuk i besonin syve apo vesve që kryeministri i Shqipërisë si Bashkim Fino, ndërkohë që ky bashkim ishte me rroba sportive futej prapë në pallat e tyre. Dhe të gjithë duke na thënë, të gjithë duke më uruar, të gjithë duke më thënë që si nuk na ke thënë përpara si nuk e di këtë gjë, ndërkohë që dhe unë vetë nuk isha pak minuta që e kisha marrë vesh, e kupton.
I veshur me tuta sporti, Bashkim Fino niset në misionin më të vështirë që në kryeministër kishte pasur ndonjëherë gjatë historisë së shtetit shqiptar, stabilizimin e autoritetit të këtij shteti, i cili kontrollonte realisht në atë kohë vetëm pak kilometra katror në qendër Tiranës. Kontrollonte pak kilometra katror në qendër Tiranës sepse duke nisur që nga mbrëmja e datës 10 mars në vazhdim në Shqipërinë e Mesme dhe në atë të veriut filloi hapja masive e depove dhe armatosja e popullatës. Një mister gjithashtu nga më të mëdhejt e marsit 1997 se si u tërhoqën forcat ushtarake dhe ato policore në veri dhe në Shqipërinë e Mesme ku nuk kishte protesta. Gjithsesi, populli ishte armatosur, ne do ndjekim një material i cili transmetohet për herë të parë dhe që bën fjalë për hapjen e depove dhe grabitjen e tyre, pra depove ushtarake në Durrës. Ndërkohë po i kujtoj edhe një herë që në numrin e celularit që keni të afishuar në ekran, ju mund të çoni opinionin tuaj se si mund të ishte shmangur kriza e marsit 1997. Pra si mund të ishte shmangur 1997. Gjithsesi rikthehemi edhe një herë në kronologjinë e ngjarjeve dhe të shohim se si po hapeshin depot e armatimeve në Shqipërinë e Mesme. I see television, Italian tell for Albania, very problem. Great analysis for Albania. Exactly analysis for Albania, for situation between North and South. North and South conflict. Christian and Muslim. Religion. Në të vërtet, në realitetin e pakuptueshëm shqiptar, në atë që po ndodhte në Shqipëri, ku shumë nga gazetarët e huaj e kishin të vështirë që ta kuptonin, ta perceptonin dhe të jepnin një shpjegim, teza e vjetër e ndarjes Veriu gjeti një lloj populariteti në mediat ndërkombëtare, një tezë të jetë e gabuar, një tezë jo realiste për momentin, por gjithsesi që arriti të hyjë ose të penetrojë deri në ekranet më prestigjioze siç ishte edhe CNN-i. Le të shohim dhe një kronik të asaj date, pra datës 11-12 mars, transmetuar nga rrjeti CNN, i cili bën fjalë për këtë ndarje Veriu, sikur se thash, një ndarje jo realiste. Steht Albanien vor der Spaltung? Ein Bruderkrieg scheint möglich zwischen dem Stamm der Geken im Norden und den Tosken im Süden. Der Fluss Skumbin trennt die Volksgruppen nicht nur geografisch, auch Dialekt, Religion und Lebensstandard sind im Norden anders als im Süden. Während des 11. Jahrhunderts wurden vor allem die Tosken von den Griechen zum orthodoxen Glauben bekehrt. Als Mitte des 15. Jahrhunderts die Osmanen Albanien in ihr Reich eingliederten, setzte sich der Islam im Norden und im mittleren Teil des Landes durch. Heute sind von den 3,3 Millionen Albanern 2/3 Moslems. 20% bekennen sich zur orthodoxen Kirche. Die Katholiken bilden mit 10% die kleinste Religionsgemeinschaft. Während der Herrschaft der Kommunisten wurden alle Religionen radikal verboten. Wer seinen Glauben praktizierte, musste mit Strafe rechnen. Priester kamen in Arbeitslager oder ins Gefängnis. 1967 erklärte die kommunistische Regierung Albanien sogar zum ersten und einzigen atheistischen Staat der Welt. Bislang lebten alle Gläubige friedlich nebeneinander. Erst in letzter Zeit putschten religiöse Fanatiker die Bevölkerung auf. Doch fundamentalistische Hetze allein ist für die aufkeimenden Feindseligkeiten zwischen Nord und Süd nicht verantwortlich. Der eigentliche Grund für den Zwist sind die unterschiedlichen Lebensauffassungen der beiden Volksgruppen. Die Geken sind in traditionelle Stammesstrukturen eingebunden. Vendetta, also Blutrache, ist wie vor Generationen bei Stammesfehden an der Tagesordnung. Eine archaische Gesellschaft. Der Süden dagegen unterhielt schon immer rege Handelsbeziehungen zu seinem Nachbarn, insbesondere Griechenland. So besaßen die Tosken durch ihre Weltoffenheit schon in der Vergangenheit einen besseren Lebensstandard und ein höheres Bildungsniveau als die Geken. Während der 40-jährigen kommunistischen Herrschaft war Albanien regelrecht von der Außenwelt abgeschottet. Doch kurz nach dem Zusammenbruch des Regimes lebte der Handel mit den Griechen wieder auf. Dabei spielten die jahrhundertealten kulturellen und religiösen Beziehungen eine entscheidende Rolle. Immerhin leben noch heute 80.000 Griechen in Südalbanien. Trotzdem wurde die Not so groß, dass Zehntausende Albaner in den Nachbarländern um Asyl baten.
Italien, Kosovo, Montenegro. Nun fürchten die Nordalbaner, wenn der geborene Geke Berisha gestürzt wird, in die politische wie auch die wirtschaftliche Zweitrangigkeit zu stürzen. Regjia ka zgjedhur një kronik të një televizioni gjerman dhe jo atë të CNN-it për arsye se kanë qenë shumë kronika që i kanë fryrë kësaj teme, një temë të jetë gabuar për arsye se nuk kishte një ndarje veri-jug dhe asnjë përplasje midis veriut dhe jugut në atë kohë, ishte një perceptim i gabuar i medjave ndërkombëtare. Ndërkohë në Tiranë fillon një etapë e re, një etapë mjaft e rrezikshme që nuk ishte njohur deri në atë moment, kur të gjitha agjencitë ajrore ndërkombëtare anullojnë fluturimet e tyre në Tiranë, aeroporti Rinasit mbyllet, si dhe gjithë këto agjenci. Le të ndjekim një kronikë që dëshmon se si befas kryeqyteti shqiptar u izolua nga pjesa tjetër e botës. Pra Rinasi është grabitur, ai është mbyllur, aeroporti Rinasit është mbyllur, agjencitë ajrore nuk fluturojnë në Tiranë, duket se ka një lloj izolimi që një pjesë e madhe e shqiptarëve të tmerruar nga ato që po ndodhin tentojnë ta çajnë, pra këtë blokadë vetëm përmes porteve, duke ndjekur një traditë që nga 1991 kishte qenë praktike në Shqipëri, ajo e sulmimit të anijeve që ndodheshin në portin e Durrësit dhe në poshtet e tjera të vendit. Le ta ndjekim këtë kronikë origjinale që vjen nga ato ditë. Policemen, they don't let us to go in Italy. And there was this fighting with this policeman, and they killed one of us. Our police don't want to kill the people, but only one thing, to guard, to maintain the city, the harbor. Only for this we are trying. We are coming because the people hope to go in Italy. But there is not any ship, any boat. I think the difficulty is because the Euronews has said that the people must be ready because will come the ships from outside. Në një kohë kur gjithë gazetat italiane, në kohë gjithë gazetat italiane sot thuajnë nuk presim. Pra ka një dyndje për t'ikur jo vetëm nga porti i Durrësit, po nga të gjitha portet e vendit, është një situatë kaotike në disa nga qytetet e jugut, duke nisur që nga Vlora janë krijuar komitetet e shpëtimit publik, të cilat tentojnë të menaxhojnë situatën atje. Kreu i njërit prej këtyre komiteteve, atij kryesorit të qytetit të Vlorës, i cili tentonte të mbante rregullin dhe të kontrollonte qytetin, dëshmon në një intervistë të vitit 1997 se si ishin të organizuara këto komitete. Le të ndjekim këtë intervistë të Albert Qytit. Nëse do të ishte e nevojshme që të merrni vesh se ç'mund të bëj populli. If you want to learn what it can do the people to protect himself.
Si për ditën tani, mjafton vetëm një sinjal i dhënë nga Komiteti i Shpëtimit dhe të 115.000 veta që ka vlora mund të dilnin në shesht flamurit. Në të vërtet, kaosi që ka përfshirë një pjesë të madhe të vendit dhe që është afruar deri në periferit kryeqytetit të Shqipërisë detyron politikanët shqiptarë që të gjejnë një zgjidhje tjetër, një zgjidhje e cila të ishte jashtë mundësive ose aftësive që kishte vetë shteti shqiptar. Pikërisht për këtë arsye, në mbasditën e 12 marsit, partitë politike të mbledhura tek presidenti i Republikës vendosin që të bëjnë një thirrje Kombeve të Bashkuara, pra organizatës Kombeve të Bashkuara, për dërgimin e një force policore, ushtarake ose policore që të mbante rendin ose të kontrollonte rendin publik në Shqipëri. Është një moment tragjik për historinë e shtetit shqiptar, është një moment tragjik për të gjithë shqiptarët, por çuditërisht ekziston një unanimitet i të gjitha forcave politike për t'i drejtuar ose për të thirrur për të lëshuar këtë apel për ndihmë ndaj komunitetit ndërkombëtar. Vazhdoj t'ju kujtoj që në numrin e celularit që ju keni të afishuar në ekran të më jepni opinionin tuaj se si mund të ishin shmangur ngjarjet e marsit të 1997-s. Pra, sikur se thash, jemi në këtë moment kur politikanët shqiptarë bëjnë thirrje komunitetit ndërkombëtar që t'i ndihmojë. Ja si e kujton një nga politikanët ose drejtuesit e opozitës së asaj kohe, Pandeli Majko, sekretari organizativ i Partisë Socialiste, këtë vendim të marrë nga politika shqiptare për të kërkuar një operacion të huaj për ruajtjen e rendit në vend. Ajo që është interesante të thuhet është që trupat e Bashkimit Evropian për herë të parë si eksperiment, si strukturë e forcave të Bashkimit Evropian është përdorur në Shqipëri. Kjo për hir të një insistimi, unë s'mund ta konsideroj edhe aq absurd, por në atë kohë absurd na dukej, të zotit Berisha për të mos pranuar NATO-n në Shqipëri. Kemi pasur një debat goxha të ashpër në tryezën e presidentit. Zoti Berisha insistonte për trupat e Bashkimit Evropian, ne insistonim për NATO-n, në një moment debatin o personalizua shumë, arriti që të më drejtoj mua duke më thënë 24 orë jetë ke dhe kërceu hiku, duhet kuptoni që në atë moment të nervozizmi ishte jashtëzakonshëm. Merrte Tritan Shiu sa brigodua, kujtoj edhe një sekretare grua shumë e mirë e zotit Berisha, të cilët më thanë që shiko, ngarkesa është e madhe, duhet ta kuptosh. Por bisedat shpesh merrnin edhe tipare të tilla në tavolinën e presidentit. Të kishe Berishën në tavolinë nuk ishte një gjë e lehtë. Pas asaj dite unë vendosa që t'i drejtohem ashtu si politikan tjerë ambasadës amerikane për t'u larguar nga Shqipëria. Ata më ofruan helikopterin brenda 24 orëve, por pasi gjykova me familjen time vendosa që vendimi ishte në Shqipëri. Në të vërtet, në mbasditën e 12 marsit, presidenti i Republikës telefonon në shtëpinë e kryeministrit të deklaruar tashmë në Gjirokastër Bashkim Fino për t'i thënë që një helikopter do të mbrinte në mëngjes në qytetin e Gjirokastës për ta marrë dhe për ta sjellë atë në Tiranë për të krijuar tashmë qeverinë e pajtimit kombëtar në datën 11 mars, më falni. Kjo pamje, pra pamja e Bashkim Finos i cili niset si kryeministri dekretuar i Shqipërisë drejt Tiranës, është filmuar dhe është dokumentuar në atë kohë vetëm nga televizioni Mega i Greqisë dhe është një dëshmi autentike dhe e rrallë që vjen për herë të parë. Le ta ndjekim pra se si Bashkim Fino doli nga shtëpia e tij, hipi në helikopterin qeveritar për të nisur drejt Tiranës me shpresën ose me shpresën për një sipërmarrje thuajse të pamundur rivendosjen e rendit në vend. Η τελευταία ευχή που δέχτηκε ήταν αυτή της μητέρας του, που τον αποχαιρέτησε συγκινημένη. Ωραία, μπράβο. Helikopteri zyrtar qeveritar e zbarkon Bashkim Fino në stadiumin e Tiranës, ku e presin forcat shumta
të gardës të armatosura, të cilat do të shoqëronin atë për në selinë e presidencës. Por me sa duket Bashkim Fino ndron itinerar dhe niset për selinë e Partisë Socialiste. Ja si e kujton Bashkim Fino momentin e mbritjes të parë, kur në vendosjen e tij si qytetari i Tiranës, ai e fillon si kryeministri i vendit. Le ta ndjekim dëshminë e tij të bërë disa ditë më parë. Kam udhëtuar me helikopter dhe kam mbritur në Tiranë aty nga dreka, mos gaboj, para ditës, në ora rreth 11, dhe sa zbres ku parkohen apo ku ulen helikopterët, natyrisht kishte dalë makina e kryeministrit, bodyguardët e tjera me radhë që unë nuk isha mësuar me gjërat kësaj natyre dhe më duhet të vendosja për të 100 sekondës. Çfarë po bëj, ku po shkoj, sepse unë erdha në Tiranë. Dhe që ju drejtojmë atyre i them që ju lutem më drejtoni drejt selisë PS-s, se është normale që unë të vija në partinë time socialiste. S'mund të vija më një herë në zyrën e kryeministrit Meksi për të marrë zyrën ndërorësim. Dhe keni parasysh në ato ditë të nxehta, në ato ditë të vështira, ku policia në selinë e PS-s vinte për të rrethuar kur kishte greva, demonstrata, e kupton? Vjen makinë e policisë, vjen makinë e kryeministrit, dhe që për së vërtetës në këtë godin ku ne jam në intervistë kishte mbi 500 deri në 1000 veta që e morën vesh shumë po vija dhe që më kanë pritur me shumë broritje, me shumë ndërlogitje dhe vi direkt lart në zyrën e Recep Mejdanit, që sekretari i përgjithshëm në atë kohë, dhe shokëve që ishin këtu, i takova, i thash unë erdha, por puna e parë që bëra erdha këtu në partinë normale, dhe tani jam detyruar që dhe ju, bashkë me ju, sepse isha një nga pikat që unë kisha kërkuar që duhet bashkëpunim natyrisht me gjithë shokët e kryesisë Partisë Socialiste, sepse ishte një problem shumë i rëndësishëm dhe ishte një eveniment jo vetëm i rëndësishëm, por edhe shumë me probleme që unë duhet të zgjidhja me shokët me mi dhe nuk mund të zgjidhja dot personalisht vetëm. Edhe për shkak të eksperiencës, që për vërtet duhet të them që e kisha një eksperiencë ekzekutive, por nuk kisha eksperiencë të madhe që të drejtoja qeverinë në një moment shumë të vështirë. Dhe mbasi kam ardhur në selinë e PS-s, kam shkuar së bashku me në Mikdoklen, në Dibufin dhe Recep Mejdanin tek presidenti, jemi takuar me presidentin e Republikës, aty që dhe Tretan Sheu, kryetari i Partisë Demokratike, kemi bërë të ceremoninë e rastit që jemi prezantuar, jemi takuar, dhe që u la për detyrë që unë si kryeministër, ndërkohë që ndarja e funksioneve e posteve që realizuar me marrëveshjen e 9 marsit për 10 partitë politike, se kush do të kishte ministra për katës, pra dishin ministra do kishte PS-ja, PD-ja dhe partitë të tjera politike. Dhe mbas asaj kam ardhur dhe më ka shoqëruar Ylli Bufi si një mik i mi vjetër dhe që natyrisht kishte qenë dikur kryeministër dhe që e njifte ambientin e të themi të kryeministrisë, më ka shoqëruar ai në kryeministri, ku më ka pritur Meksi, më ka pritur shumë mirë. Unë e kam mik Meksin dhe aq më tepër jemi edhe nga një vend. Kemi pirë një kafe, kemi bizetuar miqësisht. Kam pranuar çat ditë që të futen në kamerat e TVSH-s për të bërë vërtet një takim miqësor midis dy kryeministrave, ai që vinte dhe ai që largoi, jo kam përshtypjen për fajt të vetë Meksit, po për arsye dhe të tjera që dihen tashëm, dhe që kemi bizetuar disa probleme të ndryshme ku Meksi natyrisht më priti shumë në mënyrë normale, pivëm një kafe, bizetuam, është detyrë e vështirë, natyrisht në këtë moment është akoma dhe më vështirë, dhe më ofroi atje gjithë organigramën e paratit, njerëzve që punonin atë momente, dhe që duhet të them që unë me ata kam punuar, me ata këshilltar, me ata njerëz që kanë qenë gjatë gjithë kohës në ato 6 muaj që drejtova qeverinë e pajtimit kombëtar. Ky ishte momenti që unë kam hyrë në zyrë, natyrisht i shoqëruar nga Ylli Bufi, dhe që kemi qëndruar disa minuta një gjysmore me Meksin, kemi pirë një kafe dhe kam përcjellë deri te dera normalisht dhe që kam mbajtur pastaj prapë marrëdhënie shumë të mira me të. Por ndërkohë që Bashkim Fino ishte zyrtarisht kryeministri i vendit, në Tiranë hapen disa nga depot brenda në qytet, një gjë që nuk kishte ndodhur më parë dhe pikërisht depoja e Shkollës Bashkuar. Ju do të ndiqni material filmik dokumentuar nga një televizion gjerman i cili tregon se si u hap depoja e Shkollës Bashkuar, një nga misteret gjithashtu të mëdha të marsit 1997. Le ta ndjekim këtë material filmik. Zivilisten plünderten die Militärakademie von Tirana. Sie erbeuteten Waffen und Munition, ohne dass sich die Armee zur Wehr setzte. Die Polizei verstärkte daraufhin ihre Runden um die Militärakademie. Es war vorerst unklar, ob es sich bei den Plünderern um Angehörige der Rebellenbewegung handelte. Albaniens neuer Ministerpräsident Bashkim Fino sprach sich für den Dialog mit den Rebellen aus, die den Süden des Landes beherrschen.
Fino rief die Europäische Union und die USA zu Hilfsmaßnahmen auf und sagte, ein Chaos in Albanien sei nicht im Interesse der EU. In Gjirokastra haben sich Aufständische aus 10 südalbanischen Städten zu einem nationalen Komitee zur öffentlichen Rettung zusammengeschlossen. Als Hauptforderung gaben sie den Sturz von Staatspräsident Sali Berisha an. Pra ishin këto imazhe dhe hapjes depo së shkollës bashkuar në Tiranë dhe më pas atë që Fino përmendi pak më parë, pra mbritje e kryeministrit të Shqipërisë Selin e Partisë Socialiste dhe takimi me drejtuesit e lartë të kësaj partie, ndërkohë vendi ka hyrë në një kaos të plot. Kryeministri fillon konsultat me partitë politike për ngritjen e qeverisë dhe mbasi plotson listën e qeverisë pajtimit kombëtar, një qeveri padyshim e krijuar me shpejtësi dhe thjesht emergjence për të kaluar ose për të përgatitur vendin për zgjedhjet e përgjithshme, niset bashku me listën për tek presidenti i Republikës që të marrë dekretimin e qeverisë. Takimi midis kryeministrit dhe presidentit të Republikës, që është takimi i parë, është i dokumentuar dhe do ta shihni tashmë këtë material vitin 1997. Për formimin e qeverisë së pajtimit kombëtar, pas konsultimeve që bëra sot gjatë gjithë mbasdites me forcat politike që janë më poshtë dhe do t'ju dorëzoja 2 kopje që ju të këtonit. Qeveria e pajtimit kombëtar do të ketë mbështetjen time të plotë. Mbështetjen shpresoj dhe jam i bindur. Mbështetjen e gjitha forcave politike, të cilët nënshkruan platformën e pajtimit kombëtar. Më vjen mirë se sot konkretizohet një mas tjetër, duhet të vlerësohet nga të gjithë qytetarët për të mbështetur me nder detyrat e mëdha. Është një qeveri për një kohë të shkurtër. Që nga seria e presidentit të Republikës Bashkim Fino niset për në Parlamentin e Shqipërisë, ku do të kërkonte votbesimin e qeverisë tij. Për herë parë në Parlament marrin pjesë dhe deputetët socialistë, të cilët kishin refuzuar që të njihnin këtë parlament dhe të merrnin pjesë në të pas zgjedhjeve të kontestuara të 26 majit. Pra i kompletuar tashmë Parlamenti shqiptar dëgjon programin e qeverisë Fino, ndoshta një nga programet më emergjente të gjitha qeverive të historisë së shtetit shqiptar, i përmbledhur në pak fjalë. Le ta dëgjojmë se cili ishte programi i kësaj qeverie, në të cilën përfshiheshin të gjitha forcat politike shqiptare, në gojën e kryeministrit të vendit në Parlamentin e Shqipërisë në një kronikë të asaj kohe. Unë desha të theksoj se një nga pikat më kryesore të kësaj qeverie dhe që ne mendojmë bashkarisht që kemi gjetur konsensusin dhe njerë falenderoj gjithë forcat politike për ta antarë të qeverisë si ka dërguar, janë njerëzit të devotshëm dhe që mendoj të kemi një pikë synim kryesor vetëm dialogu. Duke bërë dialog me njerëzit, duke sqaruar ata, qofshin për ata që janë këtu në Shqipëri, që janë me të vërtetë atetarët më të mëdhenj të këtij kondi në këtë moment. Qofshin edhe për ata që s'janë atetarë që s'janë sot këtu, ne gjithsesi do të ngrem 5 zemrat e njerëzve që ne do ta mbajmë, do ta zhvillojmë të Shqipërinë. Unë nuk mund të paraqes në këtë parlament në mënyrë tepër detajuar dhe tepër të sankcionuar, si më thon, programe ekonomike, sepse do të gënjeja veten time, do të gënjeja kolegët e mi që kam në atë shtab drejtues, do të gënjeja edhe ju të nderuar deputet, do të gënjeja edhe popullin, që do të bëjmë ata apo do të bëjmë këtë. E rëndësishme është vetëm një gjë, të normalizojmë këtë jetë kaotike që është krijuar sot në të 4 anë të vendit. E rëndësishme është një gjë, që ne duhet të kemi ndjenjen jo të pesimizmit, por të optimizmit, të mos mendojmë kur për luftra civile, sepse bodhë është buar për kushtetin ynë dhe ky kondi shqiptar, por të kemi parasysh që të gjithë bashkarisht, dhe kërkoj edhe nga ju të gjithë deputet, pavarësisht se përbëni pjesën ndërmuese të Partisë Demokratike, për mua është një parti shqiptare shumë e devotshme që i ka dhënë vogja Shqipërisë në këto 6-7 vjet, dhe do të japë akoma më shumë, por të gjithë bashkarisht mund ta bëjmë Shqipërinë. Unë nuk kam se çfarë të them do gjë tjetër, ky është një mesazh që ne duhet të përsëritim të gjithë bashkarisht Shqipërisë sonë. E pra me këto pak frazat një programi, qeveria e pajtimit kombëtar ka marrë votbesimin në Parlamentin e Shqipërisë dhe është mbledhur me njëherë në një mbledhje
urgjente, ose në mbledhjen e saj të parë urgjente në selinë e kryeministrisë në orët e vona të natës, ndërkohë që pothuajse i gjithë kryeqyteti i Shqipërisë, Tirana, si dhe gjithë pjesa tjetër e vendit është jashtë kontrollit të shtetit. Le të ndjekim mbledhjen e parë, disa sekonda mbledhjen e parë të qeverisë. Zoti Spartak. Do shkojmë ministri, do rrim 2 orë. Unë mendoj që investimet e ditës së sotme, plus takimet që kemi bërë bashkë me zotin Arian Starova me ambasadorin italian dhe problemet tjera që i Dita sot është e gjitha mbushur me ngjarje. Kush merret me domethënë me ruajtjen e personaliteteve të ministrave. Si që ndiqni edhe nga ky material filmik është totalisht kaos, vetë qeveria nuk e di se kush merret me mbrojtjen e saj, me sigurinë fizike të qeverisë. Është një moment tensioni i jashtëzakonshëm, është data 14 mars ose mbrëmje midis 13 dhe 14 marsit, kur Tirana ndizet dhe gjitha flak nga krismat e armëve, duke nisur që nga periferia, por edhe qendra e qytetit. Gazetarët e huaj të tashuar në Tiranë janë mbledhur në 2 hotelet qendrore, Hotel Tirana dhe në Hotel Rogner, ndërkohë që trupi diplomatik fillon të gjitha tradativat e mundshme për të mbështetur qeverinë e pajtimit kombëtar dhe për t'u bërë thirrje të gjithë atyre që janë ngritur në këmbë në jug të vendit që zgjidhja e vetme është zgjidhja politike. Pikërisht në këto tradativa, ambasadori amerikan në Tiranë Marizalino, e cila ka refuzuar që të evakuohet nga Shqipëria, i bën një thirrje përmes televizionit shqiptar të gjithë shqiptarëve për qetësi dhe për të mbështetur zgjidhjen politike. Le të ndjekim këtë mesazh të ambasadores Lino në mars të 1997-s. Miss Ambassador, what's your message? Zonja ambasadore, cili është mesazhi juaj drejtuar popullit shqiptar? We remain greatly concerned about the situation in Albania. Ne vazhdojmë të mbetemi thellësisht të shqetësuar për situatën në Shqipëri. Hapat politike të ndërmarra në ditët e fundit për të formuar një qeveri me bazë të gjerë dhe realizimi një amnistie të përgjithshme janë shumë pozitive, por ende nuk janë përmirësuar konditat në vend. We continue to call on all sides. Ne i bëjmë thirrje të gjitha palëve të ushtrojnë përmbajtje maksimale, të respektojnë parimet kundër dhunës dhe të përpiqen të punojnë brenda procesit politik. Demokracia nuk mund të ndërtohet në bazën e dhunës. We welcome the appointment as Prime Minister of Bashkim Fino. Ne përshëndesim emërimin si kryeministër të zotit Bashkim Fino dhe qeverinë e re të pajtimit kombëtar. Ne u bëjmë thirrje të gjithë qytetarëve të mbështesin këtë qeveri dhe të punojnë për një zgjidhje politike të krizës aktuale. Demokracia nuk mund të rrethtohet me bazën e dhunës. Ambasadori Lino është detyruar që të shqiptojë në gjuhën shqipe për shmangur çdo keqkuptim frazën që nuk mund të ketë demokraci përmes dhunës. Të gjithë përfaqësuesit e trupit diplomatik në Tiranë kanë filluar tradativat për të tensionuar situatën në vend dhe për ta kanalizuar zgjidhjen e problemit përmes zgjidhjes politike. Po si funksionoi qeveria e pajtimit kombëtar? Ai përmbushi ajo misionin të cilin kishte marrë përsipër dhe funksionoi ashtu siç prisnin partitë politike në marrëveshjen e famshme të 9 marsit. 9 vjet më pas, ish presidenti i asaj kohe, Sali Berisha, beson që qeveria e pajtimit kombëtar qenë vetvete një dështim i madh. Le të ndjekim intervistën e presidentit të asaj kohe dhe kryeministit aktual bërë disa ditë më parë. Ram dakord që zhvillohen zgjedhjet, të krijojmë një qeveri të unitetit kombëtar. Në fakt u faktua si qeveria e bllokimit kombëtar, për hir vërtetës, jo për shkak të kryeministrit, duhet të jemi i sinqert, sepse kryeministri ose me kryeministrin kemi bërë përpjekje për të garantuar rendin, vazhdimin e procesit për shkuar drejt zgjedhjeve, por mënyra se si u ndërtua ajo me firmë dhe kundër firmë, ishte një qeveri e bllokimit. Ndërkohë, pra, sikur se thash, pothuajse gjithë periferia e Tiranës ishte jashtë kontrollit dhe qeveria e pajtimit kombëtar me të paktat forca që kishte ende në dispozicion, kryesisht me forcat e gardës, arrinte të mbulonte vetëm një zonë të qendrës së qytetit ose një trekëndësh midis Hotel Rognerit, Presidencës së Republikës dhe selisë së kryeministrit të Shqipërisë. Ishte një moment tensioni i jashtëzakonshëm në të cilin askush nuk dinte se cila mund të ishte zgjidhja. Ndërkohë kryeministri i Shqipërisë, Befas,
kujtohet ose mendon që duhet gjetur një zgjidhje për kryetarin e Partisë Socialiste, Fatos Nano, i cili pas transferimit nga burgu i Bënçës të Tebelenës mbahej në kushtet e ruajtjes dhe sigurisë së lartë në burgun 313 të Tiranës. Duket se kryeministri vendos që të shfrytëzojë të gjithë mundësitë dhe autoritetin e tij për ta çliruar Nanon nga burgu ose për ta transferuar nga një rrezik i mundshëm që ati mund t'i kanosej në burg. Përpara se ndjekim dëshminë e Bashkim Finos se si u interesuar për lirimin e Fatos Nanos, po i them edhe një herë që në numrin e celularit që ju keni të afishuar në ekran mund të dërgoni opinionin tuaj se si mund t'ishe shmangur katastrofa e marsit e 1997, cila do kishte qenë rruga më e mirë për të gjetur një zgjidhje përpara se sa vendi të binte në atë katastrofë në të cilën ra. Gjithashtu po i kujtoj se të gjithë ata që arrin të komunikojnë përmes emailit do të marrin përgjigje direkte, përgjigjen time personale në ditët në vazhdim. Pra le të ndjekim tashmë dëshminë e Bashkim Finos, kryeministrit të Shqipërisë së asaj kohe, kryeministrit të Qeverisë së Pajtimit Kombëtar, se si filloi të interesohej përmes strukturave që ai kishte në dispozicion për ruajtjen ose për transferimin e Fatos Nanos, kryetarit të Partisë Socialiste, që ndodhej në kushtet e izolimit në burgun 313 Tiranës. Kisha 2 ditë kryeministër dhe natyrisht miq, shokët, jo vetëm partisë, por edhe personal të Nanos, kam parasysh këtu Resul Demin, një nga miqtë e mi, të vjetër, i cili vjen më thotë që realisht Nano duhet shpëtuar dhe kishim marrë vesh që të gjithë burgosuet e Shqipërisë që janë grumulluar në burgun e Tiranës. Nga ana tjetër, gjatë ditëve që unë kisha formuar qeverinë dhe që kishte filluar paksa nga puna, ose mirë themi kishte filluar në zyrën time të punës gjithë ministrat, në burg kishte filluar një revolte e madhe dhe kishte rreth një ditë në mos gaboj që policia e Tiranës, që më e organizuar, më duhet ta them këtë gjë, kishte rrethuar burgun dhe gjatë gjithë kohës po qëllonte në ajër, sidomos natën. Dhe problemi që është shumë impret, po të kemi parasysh që të gjithë burgosurit kishin dalë në kaush dhe që realisht policia që e rrethuar, por që po të dilin do vriteshin nga policia. Pra, ky që momenti më i vështirë. I ndodhur në këto kushte, i ndodhur në ndonjë presioni të miqve të mi, më të ngushtë, po dhe të partisë, që qa kuptimi kishte që unë isha kryeministër në qoftë se shpërthente burgu, dilte kryeministri, dilte kryetari i partisë dhe policia godiste. Ose problem kishte në qoftë se në atë burg të Tiranës, që i ka thënë vetë zoti Nano, që janë bashkuar dhe vrasit dhe ata që politikanët, pa që në paskuar lloj karakteres e njerëzish në atë burg, bile dhe ata që mund të kishin spionuar njëri tjetrin, që në paskuar në një burg të vetëm. Dhe solidariteti i tyre ishte jashtëzakonshëm sepse të gjithë donin që të dilin nga burgu, në kushte që po dëgjonin për Shqipërinë, dhe nuk po shikonin për të larë sapet dhe themi me njëri tjetrin. Në këto kushte ishte edhe Nano në burg, që është politikan, dhe që s'kishte lidhje me pjesën tjetër të njerëzve që qenë në burg. Mbaj mend një natë, unë jam stabilizuar te vila 30 për fillimin, bashkë me ministrin e brendshëm të asaj kohe Belur Çelon. Një natë bashkë me mikun tim Malaj, ministrin e financave, kemi thirrur drejtorin e rendit të ministrisë, Bujar Arben Prenjasin. Më duhet bile ta falenderoj sepse u tregua shumë korrekt me mua si kryeministër. Arben Prenjasin e njihsha prej kohës kur vinte me forca speciale pas në Gjirokas këtë bashkie, pra të themi të asaj kulture që unë kisha dhe që i respektoja institucionat e shtetit, kisha një lloj bisede. Dhe e kemi thirrur në vilën 32 bashkë dhe kemi thënë, ne kemi këtë merak, që ne duam që me mundësitë tua që ju keni si polici, të shikoni se si është situata e Nanos brenda në burg. Dhe a ka mundësi që me format tuaja që keni si polici, me forca speciale, ne mund ta tërheqim apo ta heqim Nanon nga ai ambient për ta shpërur në një vilë me policë për të vazhduar le të themi dënimin, por as pak për ta lënë brenda atij grumulli të atyre njerëzve, të asaj turme që realisht kërkonin të dilin nga burgu. Sepse i thash nuk ka kuptim, nuk ka logjik të ndodhi ndonjë gjë realisht Nanos, nuk ka kuptim që unë si kryeministër i Partisë Socialiste të vazhdoj në këtë qeveri të Pajtimit Kombëtar. Ma mori këtë detyrë me shumë dashamirësi, në sensi që unë si polic do ta bëj këtë punë, do interesohem dhe iku me metodat dhe format e tij në burgun të interesoj për të situatë. Dhe kam qëndruar me Malen gjatë dhe ka ardhur aty në ora 3 natës në mos gaboj, te vila 30, dhe më thotë që është e vërtet që situata brenda në burg është kaotike, është e vërtet që të gjithë kanë shqyer dyert e qelive dhe gjitha kanë dalë në kaush, është e vërtet që atje ka një problem shumë i madh dhe ne nuk dimë se do bëjmë me policin. Jemi interesuar, por ishte e pamundur që ne mund të tërhiqnim dhe ta merrim, le themi pak postale Nanon ta hiqim nga burgu për atë aty ku do në juta. Sepse të gjithë burgosurit që rrethuar rreth Nanos dhe mendoni që Nano që
një udhëheqës politik dhe nuk mendonin që duke dalë nanon mund të shpëtonin ata. Problemi ishte që ata do vinin nanon në krye të gjithë asaj revolte të burgut që qe. Dhe është e pamundur, jo policia, po kushdo që mund të vijë dhe forcat speciale amerikane të vinë, nuk mund ta marrin dot nanon nga burgu në këtë situatë. Por ditë të them tha, si polici vjetër që jam, që jeta e nanos nuk vihet në dyshim asnjëherë, po të kemi parasysh të gjithë atë respekt që kanë gjithë burgosurit në këto momente me nanon që është brenda në burg. Po cile ishte realisht situata në burgun 313 Tiranës në pak momente përpara shpërthimit të tij, pra përpara hapjes së tij, kur ndërkohë kishte filluar një revolt dhe kur forcat e sigurisë burgut kontrollonin vetëm perimetrin e jashtëm të burgut. Le ta ndjekim këtë në një dëshmi të Fatos Nanos dhe në vitin 2004, njërit prej televizioneve greke gjatë një interviste kur ofroi jetën e tij. And what I heard was a rumor coming from outside to inside and approaching. And there were knocks and kicks over the doors of the different cells. There was a number of 50 cells in the long corridor that were being broken one after the other. So prisoners were releasing their inmates one cell after the other. And instead of going out, just to gain freedom, they were coming in. And that's why the rumor approached my cell. So I had, the guards outside started shooting in the air because of this internal rebellion that nobody knows how to tackle with. And I didn't know where they were shooting at, in the air or in the window, so I had the door in one extreme of the cell and the small window, open air, no glass, at the other extreme. So I was thinking where to stay because I risk having a bullet in a ricochet if they shoot to the windows. And suddenly the door was broken off. And the crowd of 45 people entered in 10 square meters suddenly. Prisoners? Or? Prisoners. And the sense was that if we cannot be in contact with Mr. Nana, we cannot gain freedom. That's why they didn't go out, because they were not feeling secure. So in the real sense of the story, I was their hostage. Është e njëjtë mbrëma, është një nga momentet më të vështira dhe më tragjike të kryeqytetit shqiptar, një moment që nuk e ka parë prej 10 vjetësh, kur kërcënohet nga të gjitha anët, nga të gjitha drejtimet, duket se ka tentativa për të plaçkitur dyqanet e qendrës së qytetit, si dhe njerëz të armatosur sillen rrotull selisë së presidencës, duke goditur madje edhe në drejtim të saj me armë. Është një moment shumë i vështirë, një moment në të cilin duket se kryeqyteti e humb përfundimisht kontrollin e tij dhe kur presidenti i Republikës merr vendimin që të nxjerrë në rrugë tanket e Gardës së Republikës, tanket cilat dalin po atë mbrëmje, në mbrëmjen e vonë dhe që fillojnë të ndjekin itinerarin e bulevardit qendror dhe të sheshit qendror të Tiranës. Ndërkohë ndodh diçka që shumë rrallë mund të ndodhte, ndoshta në kushte të tjera ndodh diçka e cila të cilën shqiptarët nuk do ta harrojnë kurrë. Liderët e vendeve të Bashkimit Evropian, duke nisur që nga kryeministri italian Romano Prodi, fillojnë të drejtojnë thirrje të veçuara. Romano Prodi del direkt në rajuno në mesnatën midis 13 dhe 14 marsit për t'u bërë thirrje popullit shqiptar që të mos shkatrojnë vendin dhe shtetin e tyre. Është një thirrje e dhimbshme, është një thirrje që vjen nga një kryeministër i një shteti fqinj, ndërkohë që shqiptarët vetë kanë filluar të godasin me të gjitha llojet e armëve qiellin e kryeqytetit dhe të gjithë Shqipërisë, madje fishek të këtij kalibri, të cilat 12.7, të cilat qëllojnë pa asnjë lloj targeti, dhe kur Tirana duket se është ndezur krejtësisht nga flakët e mitralozëve dhe sikur se thash dhe mjeteve kundërrore. Pra është nata midis 13 dhe 14 marsit kur të gjithë drejtuesit e vendeve të Bashkimit Evropian fillojnë të drejtojnë përmes mediave të tyre thirrje ose apel për paqe dhe për qetësi në Shqipëri dhe kur tanket e Gardës së Republikës dalin në bulevardin qendror të Tiranës. Le ta ndjekim këtë pamje të rrallë që vjen për herë të parë mbas 9 vitesh.
please. Pra është ky imazhi i natës së 13 dhe 14 marsit 1997 në Tiranë, kur sikur se thash, një furgon i bardhën pas një Benz 240 me ngjyrë të verdhë qelloi në drejtim të presidencës së Republikës, prej nga vjen përgjigja e atyre që mbronin Selin. Duket se nga shkëmbimi i zjarrit ka dhe një të vdekur, emri i tij nuk është bërë kurrë publik, askush nuk e di se kush ishte dhe për çfarë arsye u vra, kush ishin ata që qelluan në drejtim të presidencës, por dihet që situata ishte tejet e rënduar. Po a ka pasur frikë presidenti i Republikës në ato momente që ndodhin në selinë e presidencës, da ka menduar në një moment që të largohej nga Shqipëria? Ja si e dëshmon Sali Berisha mbas 9 vjetësh këtë moment që është padyshim nga momentet më të vështira të karrierës tij politike. Mu isha në kryet detyrës. Kur je në kryet detyrës, nuk ke pse të kesh frikë, po bëja detyrën time. Jeni ndjeri kërcënuar? Jo realisht, pavarësisht sulmeve që bën aty presidenca ishte e mbrojtur. Ishte realisht e mbrojtur. Do me thënë, në qoftë se do të çështja ishte që të mos largohej, sepse ajo kishte një sistem mbrojtjesh me edhe në mjetet mjaft moderne kundër mjeteve të mundshme të sulmit. Ishin të kapura pikat, nuk mund ta mbitin presidencën, vetëm do të gjenin atë që Po cilat ishin masat e sigurisë që presidenti i Shqipërisë kishte marrë për familjen e tij, që banonte ndërkohë në një apartament disa 2-3 kilometra larg presidencës së Republikës dhe pranë stacionit trenit. Le të ndjekim prononcimin e tij. Nuk mund të them se edhe për familjen kam patur frikë në kuptimin e asaj dhe familja ishte e mbrojtur. Unë ato ditë nuk kam shkuar në shtëpi, kam fjetur në presidencë, sepse doja që të isha aty, ashtu duhej, që mos mos lëshoj detyra, sepse faktikisht nuk është se s'kishte tensione dhe kaos në Tiranë, kam qëndruar në detyrë një atë. Nuk më mend, ka qenë një pjesë e stafit tim me mua. Nuk ka patur një rrezik real ndaj jetës sime. Në fakt, siguria e presidentit dhe familjes tij ka qenë nga temat e preferuara të mediave ndërkombëtare që ishin të atashuara në ato momente në Tiranë dhe që përcillnin ngjarjet e Shqipërisë ose revoltën shqiptare në të gjithë anët e globit përmes valve televizive. Madje një nga këto ekipe televizive, një ekip televiziv gjerman, tentoi ose bëri një reportazh për mënyrën se si jetonte dhe si mbroi familja e presidentit të Republikës në vitin 1997, një kronikë e kohës. Përpara se të kalojmë në transmetimin e kësaj kronike, po i kujtoj edhe një herë që në numrin e celularit që keni të afishuar në ekran mund të çoni opinionin tuaj se si mund të shmangej situata e marsit të 1997 në Shqipëri, cila do ishte rruga më e mirë që Shqipëria të mos kishte mbritur në atë moment tragjik të historisë së saj. Por le të rikthehemi përsëri në kronologjinë, pra jemi në ditët menjëherë mbas 14 marsit, kur një trup televizive gjermane niset në drejtim të presidencës së Republikës dhe më pas në drejtim të shtëpisë së presidentit për të dëshmuar se si jetonte dhe si mbroi familja e tij, një kronikë e cila pati goxha jehon në mediat ndërkombëtare pas transmetimit të saj. Yes. It's okay. Your wife is in... Is in house. Is in house? Yes, she's there. Me grupet tona artistike kish filluar prekosh, por ku po vetë. Se não decidou, não se faz. Marrë në ndërë? Ainda não, espera. Nga marrë. People believe it has a great castle and... Kur njerëzit besojnë se kanë... Shoqoj ato.
Pra, është një kronike e mediave tuaj transmetuar në mars të vitit 1997 me ndihmën e Reuterit të Tiranës. Por përpara se të kalojmë në një pjesë tjetër, në një moment po ashtu mjaft interesant të marsit 1997, atë që lidhet me hapjen e burgut dhe mënyrën se si Fatosnano, kryetari i Partisë Socialiste që ndodhej ende në kushtet e izolimit në burgun 313, u transferua ose arriti të largohej nga burgu i Tiranës për në një vend të panjohur, në një vend panjohur ku qëndroi për 4 ditë duke pritur faljen e presidentit të Republikës. Le të kalojmë një spot të shkurtër publicitar të kompanisë Vodafone dhe sponsorëve të tjerë të emisionit tonë dhe rikthehemi përsëri në transmetim të drejt për drejt, për të treguar se si Fatosnano doli nga burgu dhe se ku jetoi ose ku u transferua ai në ato momente mjaft të vështira për të gjithë vendin. Le të ndjekim spotin publicitar dhe rikthehemi përsëri në transmetim drejt për drejt. Pra jemi rikthyer përsëri në transmetim të drejt për drejt në këtë emision, në emisionin e tretë të një seriali mbi ngjarjet e marsit të vitit 1997. Dhe jemi në një moment gjithashtu mjaft kulmor, në natën midis 13 dhe 14 marsit të vitit 1997, ku shumë plane dhe shumë zhvillime njëherësh kanë diktuar jetën e kryeqytetit të Shqipërisë pra Tiranës. Është mbasditja e vonë kur qeveria e pajtimit kombëtar mblidhet me urgjencë dhe për arsye të pamundësisë për të siguruar sigurinë dhe jetën e të burgosurve në burgjet e Shqipërisë merr vendimin ose diskuton për të marrë një vendim që i lironte ata nga burgjet me detyrimin që të riparaqiteshin në momentet kur autoriteti i shtetit do të kthehej në vend dhe shteti do të kishte mundësitë për të siguruar ruajtjen e tyre. Ndërkohë që diskutohej ky dekret me propozim të ministrit të drejtësisë zotit Spartak Ngjela dhe kryeministrit të Shqipërisë zotit Bashkim Fino, drejtori i përgjithshëm i burgjeve mbrin në selinë e kryeministrisë për të lajmëruar që burgu është hapur dhe të burgosurit janë larguar krejtësisht prej andej. Ndërkohë që në burg kanë mbetur ende 3-4 burgosur tjerë që do të kërkojnë transferim zyrtar. Njëri nga ata është edhe Fatosnano, kryetari i Partisë Socialiste. Ja si e kujton ai këtë moment. This is a particular moment because everybody left next day by afternoon, after 40 hours, and I didn't choose to leave the prison. Why? Because that's another violation of the law, and I was unjustly kept in, but never broke the law till then. So after half an hour, everybody left. I heard some steps approaching, and 3 people showed. It was the director of the prison, the chief of police, and chief of security. And they were investigating what has happened, who is there, who is not there. And they saw me with a number of people, 2 ladies and 4 other political prisoners, in a corner. And they said, "What are you doing here? Everybody has left." And I said, "Let me introduce myself. I'm Mr. Nano. Who are you?" He said, "I'm the director of the prison." And I said exactly what I explained. I said, "I'm not allowed to go beyond that line because this is breaking the law. It's not you culpable of keeping me here unjustly, but show me where should I spend the rest of my 16th-month sentence." And I said, "I got it. Come with me." He accompanied me out of the prison building to his office that was 100 yards away. And he said to all the guards that were ranked in the court of the prison, "Put your guns under security." And it was like a military parade. I had to pass in front of them. And he accompanied me to his office and said, "Now I'll have a car driven by me, by him, which was an auto ambulance because the city was under chaos and anybody shooting in the streets." And he brought us 10 people in this auto ambulance with correct addresses, everybody home. I was the last to leave the car. And I went, just knocked at my door. After 4 years, I had left. After 4 years in prison. And I embraced my father and my kids. Your father was there? The father was there. Ndërkohë Fatosnano dërgohet në një vend të sigurt sipas gjitha gjasave në periferi të qytetit Kavajës në mbrojtjen e njerëzve të tij besnik, ndërsa ish presidenti i fundit komunist i Shqipërisë Ramiz Alia në mes kaosit largohet në drejtim të jugut ku qëndron në qytetin e Tepelenës ose në një nga fshatrat e Tepelenës pa kohë dhe pas drejtohet dhe kalon kufirin me Greqinë për të larguar nga Shqipëria dhe për të mos u kthyer më në burg. Është një situatë kaotike, është një situatë në të cilën gjithsesi kërkohet dhe një zgjidhje politike.
presidenti i vendit, Sali Berisha vendos që të firmos dekretin për faljen e kryetarit Partisë Socialiste Fatos Nano për ta bërë atë pjesë të zhvillime politike të mëpasme. Ja si e kujton kryeministri Bashkim Fino, kryeministri i Qeverisë Pajtimit Kombëtar e asaj kohe, faljen që Berisha i bëri kryetarit Partisë Socialiste. Basi ka dalë Nano dhe që unë nuk e kam takuar dhe që kam folën në telefon, ka filluar një dise e dytë, le themi, midis me dhe presidentit Berisha të saj kohe, sepse ne kërkonim lirimin ne kërkonim do me thënë që Nano të quaj i falur nga shteti. Dhe naturisht kam shkuar me ministrë drejtësisë tek presidenti dhe kam kërkuar një gjë të tillë. I kam thënë që nuk është normale, kryetari i Partisë Socialiste duhet të ushtrojë dita funksionet e veta, sekretari i Partisë Socialiste, nuk mund të vijë në selinë e Partisë Socialiste në zyrën e vet. Nuk mund të vijë takoj kryeministrin e vet të Parisë vet, qoftë në kryeministri apo dhe në ambiente të tjera publike, për sa kohë që quhet i dënuar. Atëherë ne duhet i bëjmë një falje, sepse shteti nuk është në gjendje që ta mbajë në burg, dhe derisa s'është në gjendje, i takon të bëhet kjo falje. Dhe normalisht unë si kryeministër ta kërkoj një të tillë aq më tepër që ai ishte kryetari i partisë sime, dhe ishte normale që jo vetëm duhet ta kërkoja, por nuk mund të vazhdoj asnjë lloj pune tjetër të situatës pa bërë këtë falje që realisht është marrë me shumë mund dhe me shumë vështirësi midis meje dhe Berishës. Madje më duhet të them që në ato momente mbaj mend që ka pasur një situatë tepër të vështirë për Berishën si president nga gjithë faktorët ndërkombëtar. Faktori ndërkombëtar ka dhënë një mbështetje maksimale për qeverinë që unë drejtoja dhe për mua personalisht, dhe natyrisht që nuk e shikonte me sy të mirë dhe nuk i jepte një mbështetje të madhe për presidentin saj kohe. Dhe fakti që ai sipte asnjë mbështetje, fakti që kishin filluar mosmarrveshjet e para, le të themi, midis meje dhe Berishës, kjo domethënë e tmeronte, le të themi, Berishën dhe nuk donte kurse që të ishin këto lloj marrëdhënie midis kryeministrit dhe presidentit. Më thret një ditë dhe ishim tek për tek në zyrë Berisha dhe më thotë që dëgjoj Bashkim, unë jam i interesuar dhe jam plotësisht dakord që ta fal Nanon, të bëjmë një listë për ta falur. Por do desha nga ty tha që ne duhet bëjmë një deklaratë të përbashkët para mediave, ku institucionet tona kalojnë jashtëzakonisht mirë, s'kemi asnjë problem etj. Me thënë drejtën, të thash që unë nuk e njeh shtetin mirë, por lojrat politike të momentit dhe i kapja jo keq. Dhe e kuptova që Berisha në atë moment janë në hall të madh dhe i duhej një dalje normalisht midis meje dhe vetes vet përpara opinionit publik dhe përpara opinionit ndërkombëtar, që këto dy institucione, presidenti dhe kryeministri, kalonin vërtet shumë mirë dhe nuk ishin asnjë lloj përplasje. Përveç përplasjeve që unë përmenda më lart. Në këto momente u mundova që të marr maksimumin e mundshëm të një lloj negociate si quhet. Dhe i them, president, absolutisht jam dakord ta bëjmë një veprim të tillë, por unë kërkoj që ju të firmosni sot lirimin e Nanos. Dhe Berisha mbaj mend atë kohë që shumë i zellshëm. Dhe është dhe i lezetshëm kur bisedë tek ta tet me të, tha absolutisht jam dakord, i bie butonit të sekretarit, bëhet gati, tha, që unë ta firmos lirimin e Nanos. Kur sigurova këtë gjë, dhe që ishte një gëzim i brendshëm timin, por që nuk e shpreh atje, isha detyruar që të isha i vëmendshëm në bërjen e asaj deklarate të përbashkët midis meje dhe Berishës, që do dilin përpara punimit publik, do hipeshin në lajmet e orës 3:30 në Tiranë në atë moment, dhe pastaj do hipes edhe në gjithë agjendat ndërkombëtare, në gjithë botën. Atëherë unë i kërkova që të ulemi dhe ta formatojmë një gjë të tillë, por me një kusht tjetër, që në këtë formatim unë do desha i thash të vë këto tre fjali. Udhërom tha. E para, kryeministri i vendit sot bën takim me presidentin e Republikës, i cili ka kërkuar lirimin e kryetarit opozitës. Presidenti e pranoi të tillë dhe do ta falë Nanon. Kjo ishte të paktën në deklaratë do bëjmë. Dhe e dyta dhe e treta më kryesore është që të dy institucionet tona, president dhe kryeministër, janë institucione, le të themi, që respektojnë njëri tjetrin, që nuk futen në punët e njëri tjetrit. As ju nuk futen në punët e mia, i thash, dhe as unë nuk futem në punët e tuaj. Ky është thelbi, mbaj mend që kemi bërë një debat. Po ajo që vlen për ta thënë dhe se kam thënë njëri ishte zelli që Berisha ishte mbrojtur dy në koltuk, u çua, mori një letër të bardhë, mori celularën dhe filloi të shkronte vetë deklaratën. Se kisha parë ndonjëherë, domethënë që të ishte gati të fillonte të bënte një deklaratë me firmë të dyve për ta dhënë në televizion. Kjo është e veçantë që unë e pash që vërtet në ato momente ishte jashtëzakonisht keq dhe kërkonte një gjë të tillë.
Ndërkohë që po transmetoj intervista Bashkim Finos, dikush më njofton me mesazh që hamendje që unë pata është sakt, nano ka qëndruar 4 ditë në Spillet të Kavajës, një nga fshatrat e Kavajës. Nuk e di se kush e ka çuar këtë mesazh. Gjithsesi, sikur se thash, ju mund të dërgoni mesazhet tuaja për shprehur opinionin se si mund të ishte shmangur tragjedia e marsit të 1997-s pa u agravuar ose pa u rënduar në atë pikë ku arriti. Do t'i kërkoj falje gjithashtu dikujt që më kujton që fjala tentoi është u mundua në Shqip, gjithsesi shumë fjalë tuaja jemi detyruar t'i përdorim gjatë transmetimeve televizive, ndoshta edhe për një lloj force zakoni. Por rikthehemi përsëri në kronologjinë e ngjarjeve, një kronologji tashmë e trishtë. Të gjitha kronikat që do të ndiqnin pas dhe që janë rreth 5-6, do t'ju sjellim edhe një herë në vëmendjen tuaj një nga momentet e tmerrshme të Shqipërisë, nuk është se janë pamje tragjike, por janë pamje të turpshme dhe që i takojnë asaj që ne vetë bëm ndaj pronës private, ndaj institucioneve dhe që lidhen me grabitjen e madhe kryesisht të zonave, të disa zonave të kryeqytetit. Le ta nisim nga një kronike e parë e cila tregon se ç'po ndodhte mëngjesin e 14 marsit dhe nditët në vazhdim në një nga fabrikat e Tiranës. Ky është vetëm njëri nga momentet e grabitjeve masive të pronës private, por edhe të pronës shtetërore në periferitë e Tiranës, por nuk u kursyen në këtë inkursion të çuditshëm, absurd, por padyshim dhe të jetë të shëmtuar dhe institucionet shtetërore, madje edhe bibliotekat. Si në këtë material filmik që do të ndiqni dhe ku bëhet fjalë për bibliotekën e Institutit Lart Bujqësor të Kamzës. Kishim filluar pra ta jepnim mësimin, të bënim kërkim shkencor në nivelet krahasueshme. Dhe ndjeshim mirë brenda, ndjeshim mirë përballë studentëve kur ju jepni mesazhe të tilla që ne jemi diçka, mund bëhemi dhe ne si Evropa. Po tani çfarë do t'ju themi? Çfarë do themi studentëve dhe çfarë do themi kolegëve tanë jashtë që na dhanë aparatura, na dhanë libra? T'ju themi se ra tërmet nuk ka rënë. U bë luftë apo u bën djegje nga faktorë të tjerë, domethënë jo të varur nga njeriu. Unë nuk e di, mua më vjen turp të kërkoj më tani për botë. Ndërkohë, në mungesën absolute të shtetit, disa nga biznesmenët shqiptarë dhe tuaj marrin masat e tyre personale për të mbrojtur pronën e tyre. Do shihni 2 kronika, duke nisur nga ajo e një biznesmeni Tiranës në mbrojtje të fabrikës tij të birrës dhe pas në mbrojtje të Coca-Colës, që dëshmoi se çfarë stërmundimi ka pasur biznesi shqiptar për të siguruar pronat që padyshim i kishte vënë me shumë mund. Le ndjekim kronikën e parë ku bëhet fjalë për një fabrikë birre të një biznesmeni të njohur Tiranës në periferitë të qytetit. Ka 5 ditë që kemi bërë të pamundurën për të mbrojtur gjithë këto që kemi bërë sakrifikuar për 6 vjetë. Kjo është bërë tamam një luftë, ata kanë ardhur me armë, me makina, me municion për të na sulmuar, për të shkatëruar çdo gjë. Kemi vendosur një postoblok atje, ai postobloku na ka bërë punë. Ca makinat të prishur e ca hekurat vjetër. Kemi vendosur 2 mitraloza të rënë në përçati. Edhe se cili ka marrë armë automatika, i kemi blerë këto. Ndërkohë, masa për të mbrojtur dhe një nga investimet kryesore që ishin bërë në Shqipëri deri në atë kohë, flas për investimet e huaja ai që i takonte Coca-Colës, inauguruar në vitin 1994 me mjaft bujë dhe me mjaft propagandë, si një nga investimet, natyrisht si një nga simbolet e kapitalizmit botëror. Coca-Cola ishte kërcënuar në ato momente të marsit të vitit 1997. Le ndjekim këtë kronikë e cila gjithashtu transmetohet për herë të parë dhe që bën fjalë se si mbrohej selia ose fabrika e Coca-Colës në periferitë të Tiranës, në autostradën Tiranë-Durrës në atë kohë. Koshte e më, Qemull, qarë sa ditë ke qëri këtu? Që të premë të ndarke. Po, qa boni ju këtu? Ne mbrojmë Coca-Colën.
Se ku ekziston rreziku? Po rreziku ekziston këtu, këta familjarë që kanë ardhur këtu. Kanë ardhur disa grupe të armatosur dhe kërkojnë të thujnë Coca-Colën. Ne i thamë, pse do të thujnë? Aty s'ka miell, si pa hambuk, shishe arka ka. Jo në tokën, thamë, nuk ta lujmë, se ne duke qenë pronar të tokë. Kjo tokë është e jona. Në pamundësi për të gjetur një zgjidhje për të qetësuar situatën dhe për të vendosur në kontroll kaosin që kishte përfshirë kryeqytetin si dhe të gjithë zonat e tjera të Shqipërisë, qeveria vendos të drejtojë një thirrje ndaj të gjithë ushtarakëve dhe oficerëve, qoftë në lirim, qoftë në detyrë, që të riktheheshin menjëherë në repartet e tyre ose në repartet ku kishin qenë dhe për të marrë në dorë situatën, pra për të vendosur në dispozicion të qeverisë për ruajtjen e rendit. Është një thirrje e transmetuar në televizionin shqiptar të atij viti, që padyshim është një nga dokumentet historike më të trishta të historisë së shtetit shqiptar. Le ta ndjekim këtë thirrje, siç është transmetuar në 14 mars të vitit 1997 në televizionin shqiptar. Thirrje. Qeveria e pajtimit kombëtar ju bën thirrje të gjithë oficerëve, nënoficerëve të strukturave të Ministrisë së Brendshme dhe asaj të Mbrojtjes, si edhe të gjithë policëve pa dallim, në lirim ose në shërbim aktiv, të paraqiten pranë ministrive, komisariateve, reparteve apo strukturave të tjera ku kanë shërbyer ose shërbejnë për të marrë në dorë detyrën e shenjtë të mbrojtjes së atë-dheut. Atë-dheu në rrezik. Qeveria e pajtimit kombëtar, Tiranë, 14 mars 1997. Transmetimi i kësaj thirrje është dhe momenti më i keq për qeverinë dhe për situatën në vend, ndërkohë situata fillon të përmirësohet. Në Tiranë, drejtuesi i njërit prej komisariateve, në mos gaboj komisariatit numër 2, quajtur Salisheu, aktualisht deputet, merr përsipër që me njerëzit e tij të mbrojë qytetin. Merren në dispozicion ose vjen në dispozicion të policëve dhe të vullnetarëve të armatosur që i bashkohen policisë për mbrojtjen e rendit në vend, makinat e blinduara të bankave të Shqipërisë, tanket, të gjitha makinat, mjetet e blinduara që Garda e Republikës dispononte ende dhe autokolonat të mëdha të policisë, vullnetarëve dhe atyre që tentonin të kthenin rendin dhe të ruanin rendin në qytet, fillojnë të patrullojnë rrugët kryesore. Pak nga pak, këto autokolona të shpresës për qytetarët e Tiranës fillojnë të shmangen nga rrugët qendrore dhe në rrugët dytësore dhe të vënë nën kontroll gjithë qytetin. Gjithsesi situata është e tensionuar dhe për ta qetësuar atë, nevojitet dhe një lloj marrëveshje e mëtejshme politike. Një marrëveshje që të paktën Tirana e bën në mënyrë të përsosur në zyrën e kryetarit bashkisë së asaj kohe Albert Brojkës, të gjitha forcat politike firmosin një deklaratë që kryetari i bashkisë e lexon qatë mbrëmjen në televizion. Le ta ndjekim atë. Situata e ditëve të fundit në Tiranë është shënduar për shkak të provokimeve dhe incidenteve që po kryhen nga njerëz ose grupe të veçantë, e cila ka shkaktuar shqetësim të madh për popullin e Tiranës. Të nderuar prindër, kohët e fundit gjatë rrëmbimit të armëve nga njerëz ose grupe njerëzish të veçantë janë pajisur me armë edhe fëmijët të familjeve tuaja. Ky veprim është shumë i dëmshëm dhe i rrezikshëm për gjithë popullin, sepse mbajtja dhe përdorimi i tyre do të shkaktojë shqetësime dhe incidente me pasoja të rënda. Prandaj, ju kërkojmë si prindër që me pjekurinë tuaj të punoni me fëmijët që armët të mos i përdorin dhe gradualisht i dorëzojnë pranë rajoneve të policisë, të lagjeve të tyre dhe reparteve ku do të caktojnë këto armë dhe municione. Ky akt do të qetësonte situatën dhe do të shpëtonte jetën e njerëzve të pafajshëm. 3. Qeveria e pajtimit kombëtar sot është qeveri e të gjithë shqiptarëve. Kjo qeveri sot ka një barë të rëndë dhe me përgjegjësi të madhe kombëtare. Prandaj, çdo qytetar i ndershëm që i thot vetes shqiptar, i del për detyrë të mbështesë këtë qeveri pa rezervë, të jap kontributin e tij modest për qetësimin e situatës dhe për normalizimin e jetës së përditshme. 4. Në këto momente, të gjithë qytetarët e Tiranës duhet të vlerësojnë dhe të ndihmojnë organet e policisë që të kryejnë me korrektësi dhe sipas kompetencave të përcaktuara me ligj detyrat e tyre për ruajtjen e rendit dhe rikthimin e qetësisë dhe normalizimin e situatës, gjë të cilën sot ne kemi shumë nevojë. Prandaj, ju drejtojmë ju që të mos të drejtojmë armët punonjësve të organeve të policisë, por të ndihmojmë ato në këto momente duke ju qëndruar pranë. 5. I drejtojmë intelektualëve të Tiranës që në këto momente kritike për qytetin tonë të aktivizojnë të gjithë potencialet e tyre intelektuale dhe kulturore, duke biseduar me të gjithë shtresat e njerëzve që t'i bëjnë të vetëdijshëm ato për situatën e vështirë dhe të orientojnë drejt zgjidhjes që populli t'i kthehet punës, rregullit dhe t'i largohen veprimeve të dhunshme.
6. I bëjmë thirrje të gjithë popullit të Tiranës që të mbrojnë pronën shtetërore dhe vetjake, e cila është vënë me djersë dhe gjak dhe që shërben si burim i ekzistencës së jetës për sot dhe për të ardhmen. 7. Në këto momente, më shumë se kurrë, i gjithë populli i Tiranës duhet të tregojë kulturën dhe pikurinë e tij, duke mbështetur fuqimisht dhe pa rezerva qeverinë e re të pajtimit kombëtar. Ne, përfaqësuesit e partive politike, jemi të bindur që me urtësi, dialog dhe mirëkuptim, kjo situatë e rëndë e krijuar do të kapërcehet. Populli i Tiranës dhe i gjithë Shqipërisë të tregojmë veten që jemi një popull i kulturuar, që edhe në këtë situatë të vështirë të çorientimit mbarkombëtar, jemi në gjendje të orientohemi drejt së mirës, normales dhe paqes sociale, duke i treguar botës së qytetëruar që jemi pjesë e saj. Ta vlerësojmë ndihmën që po na ofron komunitetin ndërkombëtar, dhe të japim kontributin ton për realizimin konkret të sugjerimeve dhe këshillave që po na jep. Përfaqësuesit e Partisë Demokratike, Partisë Socialiste, Partisë Republikane, Partisë Socialdemokrate, Partisë Aleanca Demokratike, Partisë Ballit Kombëtar, Partisë Djathtë Demokratike, komunitetet fetare të Tiranës. Ndërkohë që në Tiranë ka filluar një betejë titanike për të vendosur nën kontroll qytetin dhe për të gjetur një zgjidhje për të shmangur kaosin që kishte filluar, në shumë nga qytetet e jugut shfaqen bandat e para, shfaqen në mënyrë publike, madje marrin kontroll drejtimin e qyteteve. Ajo që është e veçantë dhe që mbetet gjithashtu një nga misteret e mëdha të vitit 1997 është prania në disa nga qytetet e jugut dhe kryesisht në Vlorë të shumë banditëve, të cilët në atë kohë figuronin të dënuar me burgja fatgjata në burgjet e disa vendeve fqinj. Njëri prej tyre është dhe Murteza Çavushi ose i njohur Zani, i cili pretendon në një intervistë në pashme se është arratisur nga burgu i Korfuzit, nga burgu i sigurisë lartë i Korfuzit dhe është gjetur pikërisht në mes të trazirave në qytetin e Vlorës. Bashkë me të janë dhe 8 emra të tjerë, të cilët figurojnë që të kenë qenë pjesëtar të burgjeve greke ose tjera dhe që janë gjetur në Shqipëri duke pretenduar dhe ata që janë arratisur nga burgjet greke. Gjithsesi situata e bandave vjen dhe forcohet, bandat kontrollojnë një pjesë të madhe të qyteteve, jugu i Shqipërisë, por edhe një pjesë e veriut janë tashmë në kaos dhe shumë nga përfaqësitë e huaja në Tiranë i bëjnë thirrje personelit tyre si dhe të gjithë të huajve në shtetasve të huaj që ndodhen në Shqipëri që të ekstradohen dhe të lënë në mënyrë të menjëhershme Shqipërinë. Madje 3 nga shtetet kryesore, shtetet më të fuqishme, fillojnë të organizojnë, Italia, Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Gjermania, fillojnë të organizojnë operacione të menjëhershme shpëtimi, operacione ushtarake shpëtimi. Le të ndjekim 3 kronika që flasin për evakuimin e të huajve nga Shqipëria, duke nisur që nga kronika e parë që bën fjalë për evakuimin e disa në shtetet të huaj nga forcat speciale greke në portin e Durrësit. Πάμε από εκεί, κάτι άλλο! Πάμε από εκεί! Όχι, Θα ρίξεις, ρίξεις. Υποχωρούν. Για κάντε λίγο άκρη, παιδιά. Κάντε λίγο άκρη, τώρα λίγο. Άστη κάτω. Άστη κάτω, κάτω. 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 5 μέτρα. Πιο πέρα. Άστη κάτω. Πήγαινε 5 μέτρα πιο πέρα. Πιο πέρα. Ελαγιάκτε να λίγο εγώ, ρε. Αλβάνια. Μίτσο. Έλα. Πιάτη φίλε αμάν. Πολύς. Ένα αυτοκίνητο, κόσμος, ένα αμάξι. F460 γράφει εδώ. Λέω το ρίπε ξεκίνησε επιβίβαση. Άρα τα πράγματα. Μία σάψη. Πάρε. Πάρε τα πράγματα.
Αφήστε να πάτε σήμερα, αφήστε. Ωραία, Ahmedi. خانومه توی پس باید پیش جواد باشه. Vodo. Ndërkohë, Shtetet e Bashkuara të Amerikës po e kryen evakuimin në shtetasve të tyre nga rezidencat amerikane në Tiranë, në periferitë të Tiranës pranë kodreve të Saukut, përmes forcave marinëse të cilat ishin dislokuar në Bregdetin ose në detin Adriatik dhe me helikopterët e tyre kryenin çdo ditë 10 fluturime për të marrë jo vetëm në Shtetet Amerikanë, por edhe ato të vendeve të tjera që paraqiteshin në rezidencën amerikane dhe kërkonin ekstradimin. Le të ndjekim material filmik i cili transmetohet për herë të parë. Por jo të gjitha evakuimit qenë në kushtet të qeta dhe pa pasur probleme. Njën prej tyre, ai që në shtetasve gjermanë që bëhej nga aeroporti i vjetër i Tiranës në periferitë të kryeqytetit, pati dhe shkëmbime zjarri e cila u transmetua me shumë dramatitet në televizionet gjermane. Le ta ndjekim këtë kronik. Westliche Länder evakuieren ihre Landsleute aus dem Chaos in Albanien. Deutsche Militärs, die die Evakuierung westlicher Ausländer aus Albanien unterstützen sollen, haben sich in Tirana gegen den Angriff bewaffneter Aufständischer verteidigt. Die deutschen Bundeswehrsoldaten wurden aus Kleinbussen attackiert. Insgesamt haben deutsche Militärs 110 Menschen aus Tirana evakuiert, teilte das Auswärtige Amt in Bonn mit. In Berichten aus Tirana hieß es, deutsche Angehörige der internationalen Friedenstruppe in Bosnien hätten die Bergungsaktion durchgeführt. Unterdessen sind in Tirana bewaffnete Zivilisten mit Panzern und Armeefahrzeugen patrouilliert. Sie wollten die öffentliche Ordnung wiederherstellen. Zuvor hatten sie den Behörden ihre Hilfe angeboten. Das italienische Militär hat über 900 in Albanien lebende Ausländer, darunter viele Diplomaten, evakuiert. Auch Frankreich und Großbritannien haben viele ihrer Landsleute aus Albanien ausgeflogen. Die USA unterbrachen die Evakuierung von US-Bürgern, nachdem eine Rakete auf einen amerikanischen Hubschrauber abgefeuert wurde. Internationale Polizei soll die Auflösung Albaniens stoppen. Der neue albanische Ministerpräsident Başkim Fino wurde auf ein italienisches Kriegsschiff geflogen. Dort traf er mit dem österreichischen Ex-Kanzler Vranitzky zusammen, dem Chef der Delegation der Organisation für Sicherheit und Zusammenarbeit in Europa, OSZE. Fino bat dabei um die Entsendung einer etwa 1000 Mann starken Polizeitruppe, welche die Auflösung des albanischen Staates aufhalten soll. Vranitzky sprach sich für eine solche Ordnungstruppe aus. Anschließend empfing er die Abgesandten der Rebellen aus Südalbanien. Die Vertreter der rebellierenden Städte hatten sich zuvor in einer Schule in Flori auf einen gemeinsamen Standpunkt geeinigt. Der Entsendung einer internationalen Polizeitruppe steht vor allem Italien positiv gegenüber. Auch der französische Präsident Chirac soll dafür sein. Großbritannien ist gegen jedes Eingreifen in Albanien. Der Vorsitzende des NATO-Militärausschusses, der deutsche General Naumann, nannte die Vorgänge in Albanien eine völlig interne Angelegenheit dieses Landes. Në të vërtet, pjesa 2 e kronikës na fut në një moment tjetër mjaft delikat që zhvillohet midis datës 15 dhe 20 mars të vitit 1997 dhe që lidhet me angazhimin e kryeministrit qeverisë pajtimit kombëtar Başkim Fino dhe strukturave tjera politike për të negociuar me Komitetet e Shpëtimit Publik, një negocim i cili u paralajmërua nga Fino në një mbledhje qeverie dhe më pas ndodhi në një anije ushtarake italiane, Alizeu, në mos gaboj, e cila ndodhi në Bregdetin e Adriatikut. Le të ndjekim fillimisht deklaratën e Başkim Finos, i cili në një mbledhje qeverie ose në një takim me partitë bën fjalë për mundësinë e negocimit me komitetet dhe më pas të kthehemi në një moment kur njëri nga protagonistët e asaj kohe, Franz Vranitzky, dëshmon në kujtimet e tij në këtë libër botuar vetëm 2 vjet më parë se çka ndodhur gjatë takimit në anijen Alizeu dhe cila është përshtypja e tij për përfaqësuesit e komiteteve. Le të ndjekim fillimisht prononcimin e Başkim Finos. Qeveria gjithashtu, duke mbështetur vendimin e forcave politike të mbajtura sot,
është në tentativë tepër urgjente me institucionet e specializuara të Bashkimit Evropian Perëndimor, NATO-n dhe Këshillin e Sigurimit të Organizatës së Kombeve të Bashkuara. Me këtë rast do të doja të informoja gjithë opinionin shqiptar se në biseda telefonike që kam pasur sot të shpeshta me zotin Vraniski, nga ana e tij më është kërkuar jo vetëm që të bashkëbisedoj ai me qeverinë e të gjitha partive politike, por të kemi bashkëbisedime edhe me grupet dhe komitetet e shpëtimeve që janë ngritur në shumë rrethe të vendit. Dhe unë me kënaqësi e kam pritur propozimin e tij dhe nëpërmjet televizionit do t'i thoshja të gjithë qytetarëve dhe do të kemi dhe një komunikim tjetër ku ata do të takohen së bashku me ne anëtarët e qeverisë dhe me zotin Vraniski. Dëshiroj ta mbyll këtë deklaratë në emër të qeverisë me një mesazh tepër mesazh nga Komiteti i Shpëtimit të Vlorës, që është shumë optimist, do të thoshja unë, pas atyre mesazheve optimiste që dhanë gjitha vendet evropiane dhe Shtetet Bashkuara të Amerikës me krijimin e kësaj qeverie të pajtimit kombëtar, dhe desha ta mbyllja sepse të gjithë Komiteti i Shpëtimit të Vlorës e mbyll deklaratën dhe mesazhin e tyre me thënien: jemi humbës të fajdeve, humbëm djemt e të afërmit në luftën e pashpallur, por nuk duhet të humbasim të nesërmen e fëmijëve tanë. Në të vërtet, duket se negocimi me komitetet që fillimisht u morën mjaft seriozisht nga komuniteti ndërkombëtar, por edhe nga qeveria e Tiranës, ishte diçka që do të dështonte. Vranicki, i cili luajti disa tentativa për të pasur pika komunikimi me të gjitha faktorët, duke kontestuar edhe pretendimin e presidentit vendit, zoti Sali Berisha, që komitetet ishin të jashtëligjshme, i thret ato në anijen Alizeu, në Bregdetin, në detin Adriatik, në takim së bashku me disa përfaqësues të tjerë të trupit diplomatik në Tiranë. Sipas kujtimeve të Vranickit, takimi me komitetet ishte një dizastër i vërtetë, ishte një gjë të jetë trishtuar për arsye se komitetet nuk kishin asnjë platformë tyre, asnjë ide të qartë dhe shumica e tyre manifestonin gjatë gjithë kohës armët që mbanin me vete dhe që refuzuan t'i linin Minjan. Kujtimet e Vranickit pra janë mjaft të trishta për këtë moment, ndërkohë duket se komitetet tentojnë të shndrohen një faktor në politikën shqiptare duke kontestuar edhe vetë qeverinë e pajtimit kombëtar. Të mbledhur në Tepelen, në Ballsh, në datën 17 mars, Komitetet e Shpëtimit Publik të Jugut, që kishin krijuar Komitetin Kombëtar të Shpëtimit Publik, mbas një mbledhje të tensionuar që zgjat disa orë, vendosin të çojnë një ultimatum i cili i drejtohej të gjitha forcave politike, duke nisur që nga presidenti dhe deri tek qeveria e pajtimit kombëtar, dhe që deklarojnë, pasi janë mbledhur pra në datën 17 mars të vitit 1997, i drejtojnë të gjithë popullit me një mesazh paqe, nga ana tjetër konsiderojnë deklaratën për mosdhënien e dorëheqjes së Sali Berishës një provokacion të rëndë ndaj dinjitetit të popullit dhe një pabërgjeshmëri totale ndaj gjakut derdhur dhe shkatrimit strukturave të institucioneve të shtetit. Në pikën 3, Komiteti Kombëtar i Shpëtimit Publik kërkon prerazi dorëheqjen e menjëhershme dhe pa kushte të Sali Berishës deri në datën 20 mars 1997. Pra i jep një ultimatum prej 3 ditësh. Në rast kundërt kërkojmë zgjedhjen e menjëhershme të një këshilli presidencial nga tavolina e partive politike në vend me pjesëmarrjen e Komitetit Kombëtar të Shpëtimit Publik. Pra tenton që t'i bëj të gjitha palë, t'i bëj komitetet palë në qeverisjen e vendit. Është një moment i cili refuzohet në mënyrë të ashpër nga presidenti i Republikës, por që natyrisht vën në vështirësi mjaft madhe kryeministri i pajtimit kombëtar, i cili nuk di se çfarë qëndrimi të mbajnë. Në momentin e fundit ai vendos që ta dënoj këtë deklaratë të komiteteve. Ndërkohë në Tiranë ka tension, ka një lloj frike se realisht komitetet do të lëviznin drejt Tiranës. Ndërkohë, një pjesë fare vogël e dinin që fuqia e komiteteve ishte inekzistente dhe që askush nuk mund të kishte më fuqi. Madje, sipas sentencës së një gazetari të asaj kohe prej Zogajt, filozofia e shumë prej njerëzve të armatosur të Jugut ishte kush lëviz nga lagja e tij e humb betejën. Gjithsesi, për të vazhduar më pas se çdo të ndodhte me komitetet, se si kryetari i Partisë Socialiste Vadosnano doli kundër kësaj ideje dhe e refuzoi kërkesën për dorëheqjen e Sali Berishës, do të ndjekim vijim të emisionit pas një spotit shkurtër publicitar. Ndërkohë, po ju njoftoj edhe një herë që në numrin e telefonit që keni të afishuar në ekran ju mund dërgoni mesazhet tuaja për të shprehur opinionin tuaj se si mund të shmangej marsi i 1997-s. Jemi rikthyer përsëri në transmetim të drejt për drejt në këtë emision mbi ngjarjet e vitit 1997 dhe ndodhemi në një moment relativisht kulmor në datën 17 mars të vitit 1997, kur komitetet kombëtare Komitetet e Shpëtimit Publik të mbledhura në një njësi që quhej Komiteti Kombëtar i Shpëtimit Publik në Ballsh kërkojnë largimin dhe dorëheqjen e menjëhershme të presidentit të Republikës Sali Berisha dhe japin atij një kohë prej 3 ditësh. Por ndërkohë në selinë e Partisë Socialiste ka mbritur pas faljes presidentit të Republikës dhe kryetari i kësaj partie Fatosnano, i cili takon kryeministrin Bashkim Fino. Kthimi i Nanos mes kuriozitetit dhe vëmend dhe interesimit të madh të gazetarëve është i dokumentuar në një kronikë të asaj kohe.
and they were waiting normality to come back to put them in practice. So now the Prime Minister is here. Φωτογράφο. Φωτογραφείς. Një stëngim duar, zotën Zotë. Entre un nord qui serait plus favorable au président Berisha et un sud plus favorable à l'opposition. Ndërkohë, situata, sikur se e thash, ka filluar të rëndohet në jug të vendit, madje bandat kanë filluar të kenë si targete kryesore të tyre vjedhjen e bankave të këtyre qyteteve. Le të ndjekim një kronik të kohës, një kronik marrë nga televizionet e huaja të kohës, që bën fjalë për bankën e Sarandës dhe Gjirokastës të vjedhura në mars. Vërtet, grabitja e bankave dhe mungesa e rendit publik në këto qytete vështirëson mjaft dërgimin e pensioneve për pensionistët, të cilët ndodhen në një situatë të jetë vështirë ekonomike përveç se në një terror psikologjik të jashtëzakonshëm. Dhe pikërisht në këtë moment, diku para datës 20 mars të vitit 1997, fillimisht në Tiranë dhe pastaj në të gjitha qytetet e vendit, një dorë qytetarësh që vjen dhe shtohet dita ditës, dëshmon një nga aktet më të rëndësishme të qytetarisë të atyre ngjarjeve. Del në shesh me lulet kapur dorë për dore në një kordon ose në një kortezh të jetë të gjatë, i cili mbështet forcat e rendit dhe bën thirrje për paqë. Janë imazhe mbreslënse, janë imazhe dhe dëshmi qytetarie të pashëmbull në një moment terrori psikologjik. Le të ndjekim këto imazhe. Pra në gjitha ato orë të tëra transmetimit në ngjarjeve 1997-s, këto imazhe janë më mbreslënset, janë më mbreslënset për arsye se janë shpresa e vetme në një pranverë të trishtuar, një pranverë të hidhur, janë mesazhi direkt që qytetarët i japin qeverisë, por dhe vetvetes për treguar se janë ata realisht shumica dhe nuk janë ata që kishin vënë nën kontroll qytetin dhe kishin mbjell kaosin dhe qytetet dhe kishin mbjell kaosin dhe panikun. Janë imazhe të cilat duhet i ngulisin mendje të gjithë ata që
janë duke ndekur këtë emision dhe që më bëjmë pyetjen se përse e kam rihapur këtë ngjarje. Kam rihapur për të kujtuar edhe një herë atë që ka ndodhur dhe për të treguar të gjithëve që një pamje si ato ose situata të tilla nuk duhet përsëriten më kurrë dhe se përgjegjësia është padyshim e të gjithëve ne. Për arsye se dikush më shumë apo dikush më pak jemi protagonist të asaj situate të kaosi që provokuam. Dhe rikthehemi përsëri në një moment tjetër, pra në një moment i cili shkëputet disi nga rendi kronologjik i ngjarjeve, po bën fjalë për zhvillimet e brendshme tashmë brenda Partisë Demokratike që ishte edhe partia në pushtet, ende në pushtet, por që ishte dukshëm drejt largimit, për arsye se në zgjedhjet e 29 qershorit do të humbte në zgjedhjet e qershorit do të humbte zgjedhjet. Brenda Partisë Demokratike ishte përvijuar një grup deputetësh të cilët kishin kërkuar që më parë që të gjejë një zgjidhje politike dhe ky grup deputetësh u largua nga Partia Demokratike. Dashamir Shej, një nga zëdhënësit e këtij grupi, dëshmonte në një kronikë të disa kohëve më parë, në fund të shkurtit, se çfarë kërkonin brenda Partisë Demokratike këta mbështetës. Grevat e orisë mund të përshpejtojnë ose mund të zgjidhin krizat politike. Nuk zgjidhin kur krizat ekonomike. Nga një grevorie nuk dalin as para as zgjidhje se si mund të marrën barat. Unë nuk jam për grevën e orisë. Jo se do t'i mohoj të drejtën studentëve vlenjat të protestojnë për padrejtësitë që mund të jenë bërë, edhe që janë bërë realisht. Ose drejtën e qytetarëve shqiptarë. Por mendoj gjithmonë domethënë që Vlora ka shanse mundësi tjera, dialogimi, zgjidhjesh politike, alternativa tjera se sa të shkojnë në ekstremin, domethënë që një pjesë e rinisë vet të rrezikojë dhe jetën për zgjidhjen e këtij problemi. Në fakt, regjia ka pasur një kronik gabime, cila është transmetuar në emisionin e parë. Në kronikën tjetër, Dashamir Shej lexonte edhe një herë promemorien që një grup deputetësh, në mos gaboj 13 antarë të Këshillit Kombëtar të Partisë Demokratike dhe deputet Parlamentit Shqiptar i drejtonin presidentit asaj kohe, në të cilët kërkonin një zgjidhje politike të gjithë ta përfaqësues të cilët firmosen këtë promemorje më pas, pra brenda fundit të marsit u larguan nga Partia Demokratike dhe krijuan formacione të tjera politike duke kontestuar mënyrën se si presidenti i Republikës kishte menaxhuar krizën. Por nga ana tjetër duket se Berisha ishte ende shumë i fuqishëm brenda Partisë Demokratike dhe fuqinë e tij dëshmonte ky material filmik i cili bën fjalë për momentin kur ai u rizgjodh presidenti i Republikës në 3 mars në një moment të jetë të vështirë për karrierën e tij politike. Le ta ndjekim këtë material. Nga numrimi i fletëve të votimit rezultoi si më poshtë. 1. Të gjitha fletët e votimit janë të vlefshme. 2. Votuan për kandidatin Sali Ram Berisha 113 deputet. 3. Votuan kundër 1 deputet dhe 4 abstenuan 4 deputet. Në përfundim, Komisioni, në përputhje me nenjen 25 të ligjit kushtetues, shpall President të Republikës zotin Sali Berisha, i cili E pra këto imazhe i takonin 3 marsit të vitit 1997, momentit të rizgjedhjes Sali Berishës president të vendit, ndërkohë që ishte vendosur gjendje e jashtëzakonshme në vend dhe që dëshmojnë që mbështetja brenda Partisë Demokratike e presidentit asaj kohe ishte të jetë e fortë. Ndërkohë regjia ka gjetur kronikën ku zoti Dashamir Shej në një intervistë për Teleblu në Vlorë jep pikat bazë për cilat ata kontestonin brenda Partisë Demokratike strukturat drejtuese të kësaj partie. Ideja kryesore është të hapet dialogu i sinqertë dhe impenjues me gjithë forcat politike shqiptare për gjetjen e zgjidhjes mbi bazën e konsensusit sa më të gjerë politik. Krahas parlamentit funksionoi edhe tërheqja e përbashkët e partive. Përgatitet sa më shpejt një projekt për kushtetutën e Shqipërisë.
Presidenti i Shqipërisë të shkëputet nga funksionet partijake dhe të bëhet garanti kushtetutës së Shqipërisë. Të largohet qeveria Meksi. Kërkurijohet një qeveri e re, e cila të ketë prerogativa e kompetencë, një qeveri e shpëtimi, që të ketë fuqi. Dhe për masa ekonomike ligjore, ne kemi vënd disa. Vënë në kontrol dhe transparent hapë skema UA-Marse. Dhe të këtyre që kam betur të kontrollohen dhe të jenë transparent. Hartimin i programe afatë shkurtën për ndihmu ato që janë sot në vështirësi. Sigurimin e mbështetjes politike financiare nga qeveritë huaj për kapërcimin e gjendjes krizës. Fillimin e një procesi të hetimit përgjegjësive të personave publik dhe privat, të cilët janë marrë me këtë punë, në fund dikush duhet paguaj. Moralisht do pagojmë gjithë, ne që kemi qenë përpara, po dikush mund duhet paguaj dhe çike edhe më shumë se moralisht. Nëse është moralisht. Masën e marrjeve të masave emergjente nga organet financiare monetare të shtetit për stabilizimin e makroekonomisë. Sepse deri më sot kanë humbur parat qytetarët, po Shqipëria ndodhet edhe përpara një problemi tjetër. Që nga nesër e mbrapa fillon të humbë dhe shteti parat e vete. Do në buxheti, deficiti publik rritet, inflacioni rritet dhe vështirësitë atëherë do të jenë më të mëdha. Kërkojmë të përmirësohet imazhi i Shqipërisë në arenën ndërkombëtare, sidomos në raport me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, si padyshim në aleati më i madh i Shqipërisë. Ne shqiptarëve nuk na është leju luksi për të udhëzuar me shtetet e mëdha, aq më pak në Amerikë. Pra ishin këto dy kronika të cilat dëshmonin zhvillimet brenda Partisë Demokratike në atë moment tensionuar, kur një pjesë e kësaj partie kontestoi mënyrën se si po menaxhoi krizën, ndërkohë që presidenti Sali Berisha dukej se ruante një kontroll të fortë të situatës brenda partisë tij, ose të paktën gëzonte një mbështetje të fortë brenda partisë tij. Ndërkohë mbrim në një moment mjaft delikat dhe që lidhet me pragun ose me prologun e datës 20 mars, kur Komitetet e Shpëtimit Publik kishin dhënë një ultimatum dhe kërkonin dorëheqjen e presidentit Sali Berisha, për të reflektuar mënyrën se si ose mentalitetin e njerëzve në jug të vendit dhe të përfaqësuesve të këtyre komiteteve. Le të ndjekim një intervistë vitit 1997 Albert Qytit. Jam në kërkim të rrugëve demokratike për të bërë për të bërë të mundur largimin e Sali Berishës. Pasi ndjej përgjegjësi morale ndaj atij populli dhe nuk dua ta nëpërkëmb gjakun e tij dhe gjakun dhe nderin e tij. Nëse do të duhej që të vritesha, do të pranoja të vritesha unë i pari. Pasi nuk jam lider vetëm për fjalë, por edhe për punë, edhe për luftë. Por ndërkohë duket se kërkesa e komiteteve nuk gjen mbështetjen politikën e Tiranës. Në konferencën e tij të parë për shtyp, kryetari i Partisë Socialiste, i cili me sa duket po përgatitej që të merrte dorë drejtimin e vendit pas zgjedhjeve që do të ishin rreth 2 muaj më pas, duket se ose la të kuptohet se nuk do të pranonte kërkesën e komiteteve për një dorëheqje të menjëhershme të Sali Berishës dhe një dorëheqje ultimative. Le ta ndjekim këtë konferencë shtypit Fatos Nanos në një material që vjen për herë të parë. Unë jam nga jugu. Well, I am from the south. Por miqt më të mirë kam në veri. But my best friends are in the north. Dhe unë do të kërkoja nga gjithë shqiptarët nga jugu në veri. Therefore, I would require from all Albanians from the north to the south. Të kuptonin se fatet e këtij vendi nuk varen më nga një njeri vetëm. Unë personalisht do të preferoja që shtrëngoja dorën si një qytetar shqiptar, jo si presidenti i Shqipërisë. Pra jemi në datën 20 mars, ultimatumi skadon, forcat politike hedhin atë poshtë, komitetet e jugut nuk lëvizin nga territoret e tyre, duket se rëndësia e tyre fillon dhe të marrë fund. Pak nga pak ato humbin terren të cilin e fitojnë bandat kriminale që fillojnë të terrorizojnë qytetet. Duket se brenda komiteteve ka shumë paqartësi, nuk ka një platformë saktë, nuk duhet se nuk kuptohet se çfarë kërkojnë ato realisht. Ne kemi arritur të gjejmë një material filmik i cili bën fjalë për një mbledhje të Komitetit Kombëtar Shpëtimit Publik zhvilluar në Vlorë disa kohë më pas, për të qenë vërtet, por që reflekton mënyrë e të menduarit të tyre komiteteve dhe kontradiktat e mëdha që ekzistonin brenda tyre, kur duket se vetëm komiteti i Vlorës kishte një ide më të qartë se për atë që donte të bënte, ndërkohë që komitetet e tjera ishin një bashkim heterogjen personash. Le të ndjekim këtë kronikë, e cila është pak e gjatë, por është transmetohet për herë të parë dhe është mjaft interesante.
Nga biseda që zhvillua me Shkënderi, ku erdhi në bashkë dhe Gjerdit, i diskutuam të gjitha problemet, ku në rreth të parë morën vesh gjendjen aktuale në Tiranë të politikës shqiptare se si zhvilluan ngjarjet. U bë një ekspozim plot të gjithë punës së partive politike në Tiranë, në qëndrimin e tyre. U folë më shumë për 8 që është bërë blok, 8 partit, që janë bërë ndaj ligjit elektoral që miratoj se Padreja dhe Sali Berisha vetë. Si do të veprojt nesër? 2 alternativa. O bashkojmi dhe nuk futemi të 8 si që jeni juve të gjithë në zgjedhje, ose deklaroni juve dhe i ngele popullit të veprojt në rrugën tjetër. Jemi në pritje, tha, të fjales e fundit që mund të vi, sot është mbledhur Këshilli i Ministrave pjesë të OSPS. Pritet një vendim nga të gjitha bisedat që kishim edhe me të dërguarin e Vranicki, tha. Vranicki po merr mendimet e të gjithë ministrave të jashtëm dhe do të dërgojë një relacion të plotë. Pas asaj ne jemi të vendosur që posu realizuan ato kushte që kemi deklaruar, nuk futemi në zgjedhje. Dhe u kërkua që të bëj një deklarat me ne si komitete. Për momentin atje ju shprehëm prapë. Po si jo ne shprehemi si komitete se kemi parasysh popullin që kemi përballë. Duke u shprehur se nuk kam besim tek juve, do të shprehemi dhe ne si komitet në emër të popullit, që nuk futemi në zgjedhje. Vallë, a do të jemi dhe juve pas nesër me popullin me këtë deklarat, apo ju do të futeni në zgjedhje dhe ne ngelemi si komitet dhe si popull me një deklarim tjetër. Jo. U shpreh dhe vetë Skënderi Gjerdit do të shërbej si një presion, duke pasur parasysh se ato parti politike nga populli mbështeten, do të shërbej si një presion. Kam bindje se OSB-ja, ministrat do të mbledhen sot për këtë punë, unë them se s'do të ketë asnjë fitim. Berisha do vazhdoj të vënd afus në një kaos që ka futur. Presionin më i madh shqiptar do të ishin për mua vetëm 2 pika. Pika e parë. Partitë politike jemi edhe ne pjesa përposhtë atyre, do apo s'duam, jemi. Nuk bën dot asgjë, politika shqiptare për mua dështoj. Atëherë, arma e fundit që ngjelet i bën thirrje tërë popullit shqiptar të manifestojmë në kryeqytetin e Shqipërisë që është i joni, nuk është i Saliut, është i joni. Paqës, domethënë paqësor, të jetë një miting paqësor në kryeqytetin Tiranë, nga Vlora, tërë jugu, tërë Shqipëria. Dhe me idenë president largohu nga Shqipëria. Afati do të jetë 1 apo 2 ditë, sa do mendojmë neve, gjithë bashkë. Sa do mendojmë ne bashkë, dhe në bazë kësaj, nëse presidenti shqiptar nuk largohet nga Shqipëria, ne do të armatosim, jo që populli të tërë do të kalojnë të armatosur drejt Tiranës. Dhe kjo do të thotë që ne të vemi me armë drejt Tiranës, jenë të bindur tërë shqiptarë dhe Shqipërisë, ne nuk vemi për qytetarët e Tiranës, apo të Rogozhinës, apo të Fierit, apo të Këdhajës. Duke shprehur vullnetin popullor për t'i dhënë zgjidhje krizës politike të krijuar nga Sali Berisha, vendosim: 1. Denoncojmë politikën e Sali Berishës për bllokimin e situatës dhe përpjekjet për të bërë zgjedhje si më 26 maj 1996. 2. Qeveria Fino nga ana e saj të mos marrë përgjegjësi të çojë vendin në zgjedhje pa patur asnjë garanci dhe pa realizuar kushtet që janë detyra e saj. Në të kundërt, do të humbas mbështetje në popull. 3. Çdo parti politike që do të bëjë lëshime dhe do të pranojë nënshtrimin, do të ndjejë veten të izoluar nga mbështetja popullore. 4. I kërkoj mediatorit Vranicki dhe organizmave të tjera ndërkombëtare që të marrin parasysh kërkesat e popullit. Pa mbështetje të gjithë popullore, nuk mund të ketë zgjedhje dhe zgjidhje në Shqipëri. 5. Nëse nuk plotësohen kushtet e nevojshme për të zhvilluar zgjedhje të lira dhe të barabarta, Komiteti Kombëtar për Shpëtimin Publik i bën thirrje gjithë popullit të mos lejoj që në Shqipëri të zhvillohet një tjetër farsë elektorale e ngjashme me 26 majin, pasojat e të cilës do t'i dëgjojmë më vonë. Komiteti Kombëtar për Shpëtimin Publik, Vlorë. Unë hodha një tekstu, mendoj të shtojnë atë deklarat, nuk e di se sa do më përkrajnë të tjerë, po të shtojnë. Unë me ty e dakord. Bile jashtë asaj zonjës kje në parë. Unë kush vete jam nga Saranda, për mua është deklarat e fundit në Vlorë. Unë nuk vi më të luftojmë me deklarata. Jam dakord me deklaratën, e bët
Për mua është e fundi, unë nuk vi më, po më thirrët mua në Vlorë, do më lëni datën kur të vemi në luftë në Tiranë. As paqësisht, as me lule, as me këngës vete. Unë do vete me armë në Tiranë. Unë personalisht. As Klan Brinja në strana. Mua as Skënder Gjinushi s'më vuri në krye, i them popullit Peslave, as nanoa, as njëri, as tjetri. Unë ndjeva një detyrim moral, dole atje në ala armë të vritejmë me njëri tjetrin, t'ja drejtojnë Berishës. Mos të më bëj mua dër 4 muaj, më i fort poshtë, më i fort se populli Berisha letëri. Unë kush do të vi me mua në luftë në Tiranë do vete, mua në Vlorë më mos më thirrni. Po erdha unë në Vlorë lëni datën këtu, po su plotësua kjo, hajve me në luftë. Nuk është Berisha më i fort se populli. Unë me këtë jam, as nanu, as njëri, as tjetri s'më kryoj. Faleminderit që vinë këtu më japin mua mendje, më mësojnë diçka se jam i pa përgatitur nga ana diplomatike. Unë jam popullulla, mora armë. S'di më rrugë tjetër, derisa ma la unë dika gjykova që këtë armë mos të vras vëllezërit e mi, njerëzit e mi, po të vras atë që ma la. Përse ma la? Ma la për të keqen time. Kaj di unë për vete time me deklarata nuk luftoj më. Faleminderit, kaj të Mendimet tona nuk u morë për asë. Na gjithë diskutime që kemi bërë personale. Nuk e shkron një në mbyllë. Edhe rande parë shumë për të klarë. Nuk kemi mbyllë. E bëri njeri. Se kush një të Nuk e kemi mbyllë. Ma në zorë fare. Një ta nesër me faks. Nuk e kemi mbyllë të që Republikuan dhe nesër edhe nga. O zotri, më lejo të mbaroj. Se kemi mbyllë të. Po e marova. Jo, se kemi mbyllë të tash deklaratë të tash. Asë njëta lojt e mendimeve tona. O si jo, për mendimi që ode e ti për të dalë subjekt më njërë. Nga të gjithë s'ke të gjorë fare subjekt, e është mendim personal. S'ke të gjorë fare më konkret. E s'ke të gjorë kuptosh këtë komitet time. Kjo është e keqa këtu në komitet. Ku i bën njëri deklaratë dhe ku i bën dhe aji partisë deklaratë. Shkrona i, s'kune në dy të shkruaj. I bën njëri edhe ta ke imponohet të gjithë. Bëjë diskutime, asë gjithë në ato diskutime të cilët në deklaratë. E di si shpune? Ore deklarata mu të shkure dhe këshurë. I pike deklaratë mu të shkure dhe këshurë. Fati vendimet të të shmenë. Fati vendimet të të o dhe i të deklaratë më zotri. Sepse mi antarë me të treta para. Ore kusht ideja, shala i këtë dhe mirë. Gjithë komitetet zjodën nga një antar, zjodën në një të lutë. Gjojë që një minutit, më nuk të shmua të një, po unë të këmë gjënë. Se një s'kupton fare, po kam një denu. Në diskutime që bëngë të zotri, në atë që dëgjova tani, unë në qak një program. Unë dëgjova këtë, dëgjova këtë, do me thëmë, gati shumë, niste në diskutime, ishin dha mendime të tjera nga deklarat. Po shpas deklarat. Ishin për anë në ashtë, ajo në ashtë një të shkretu në deklarat. Ti ke shkretu tjetër në deklarat. O zotëri, s'ka më një të ndë anë në ashtë, për nuk e shkretu në deklarat, ne bëj me vepra. Unë s'ka me mundja. Po tani më lërë, tani më zjodhe dhe mu s'ka më në mjekra. Të bësh njëri deklarat, tu, e ti shkretu në emri tonë. Zotri, deklarat ose komunikata, gjojë që këmi, duhet probleme me ndimin e të tërve. Edhe shkretu dhe i kratë. Jo, zotri, edhe këtu, gjojë këtu, si të gjojë në tua, më zotri, gjojë në tua. Më shumë në tjerë. Zotri, gjojë më shumë në tjerë. Po e ngritë në tonë, qënë në deklarat së shpërfiluar një. Së pjetë njëri fare, se ti e i tepër në mendje këtu, se po e bëjmë neve konkretisht. Po, u mblot nga një antar komiteti, shula dhe të enten. Dhe të enten që ishtë. Ti të flasë, unë ti të flasë. Dhe ke bërë mira e. Jo se ju të këtë dërë në prishtim ledje. Berti, ne kemi të një mira e. Ta bëj vërë dhe të tjerë. Ti flasë prafë. Si, së pjetë njëri fare, asë të jasë, se vendos komiteti dhe po duane dhe vendos vetët. E pra, kjo kronik pak e gjatë dëshmon që komitetet tashmë nuk kishin asnjë lloj platforme, punonin një lloj kaosi dhe pak nga pak e humbën krejtësisht atë lloj peshe që mendonin se kishin në qytetet e tyre. Një peshë që u zëvendësua pastaj nga dominimi i bandave, sidomos në qytetin e Vlorës. Gjithsesi, në datën 23 mars ndodhe një zhvillim tjetër që duhet shënohet në kronikën e ngjarjeve të marsit 1997-s. Shefi i shërbimeve sekrete shqiptare dhe kreu i operacionit për gjendjes së jashtëzakonshme, general Bashkim Gazetete, jep dorëheqjen pas një interpelancë në parlament. Le të ndjekim deklaratën e tij. T'ju them se gjendja në Shqipëri është e vështirë dhe është i cënuar integriteti toksor i Shqipërisë. Pa pretenduar të jem më patriot se të tjerët,
Për më tepër që tashti unë kam kërkuar dhe dorëheqjen nga detyra e kryetarit të Shërbimit Informativ Kombëtar, unë kam besim se Shqipëria ka patriot nga jugu në veri, të cilët duhet të angazhohen që të mos lejojnë coptimin në Shqipërisë, që të mos lejojnë ndarjen e adheut, sepse prezat që do vinë nuk do të na i falin kurrë. Është dalja e fundit publike e shefit Shërbimeve Sekrete, një nga personat më të komentuar dhe padyshim mjaft të diskutuar të politikës shqiptare të atyre viteve, që nga i moment Bashkim Gazeteve i zhduket dhe për shumë vite, deri besoj në shtatorin e këtij viti, jeton në një vend sekret në Turqi ose në Siri, vendodhja e tij nuk është bërë asnjëherë, të paktën asnjëherë ka pasur amëndësime, pas asnjëherë nuk ka qenë eksakte. Largimi i Gazeteves i hap rrugën rikthimit ose ardhjes në krye të shikut të një figure të re, të panjohur deri në atë kohë, një jurist nga Kavaja, i quajtur Arben Karkini. Ndërkohë në jug të vendit fillon të vihet ose të ngrihen mjaft pikpyetje për rolin që mediat greke po luanin në zhvillimet e jugut, rol i cili nënvizohet nga korrespondenti i BBC-s për qytetin e jugut, për jugun, me vendbanim në Gjirokastër, Aleksandër Shqipa. Mediat greke e prishën raportën e informacionit midis asaj çka ndodhte në Greqi dhe asaj që ndodhte në Shqipëri. Shqipëria ishte lajmi i parë dhe lajmi shumic në mediat greke për ngjarjen. Kishte momente kur kjo media dhe kryesisht kanalet private greke, kryesisht Mega dhe Antena, parathoshin dhe ngjarjet që do të ndodhin një ditë më pas, dhe kjo ishte e çuditshme. Ata shtuan reporterët që transmetonin nga qytetet jugore të vendit, kryesisht nga Vlora, pastaj nga Gjirokastra, më pas edhe nga Korça. Unë mbaj mend kur ka ardhur kryeministri italian Romano Prodi për vizitën e parë historike që bëri në Gjirokastër në periudhën kur u konfirmua qeveria e unitetit kombëtar e kryesuar nga zoti Fino, ka pas një replikë publike dhe madje një replikë e cila ka zgjatur disa momente dhe ka shkaktuar edhe zhurmë pra mjediseve ku zhvilloheshin bizedimet midis delegacionit të lartë, me një kolegun tim grek me mbiemër Hito, i cili ishte reporteri që ishte shumë aktiv në transmetimin e ngjarjeve dhe episodeve të dhunshme nga Shqipëria për llogari të kanalit të njohur grek. Dhe madje ai ishte njeriu që shpesh tregonte entuziazëm në raportimin e këtyre episodeve. Në raportet e shtetit shqiptar me grekët ndodhe një incident tjetër për cilin do flasim në serinë e ardhshme dhe që bën fjalë për vizitën e zëvendësministrit të jashtëm grek Kranidiotis në Gjirokastër pa pasur autorizimin e qeverisë shqiptare, një moment për cilin gjithashtu Aleksandër Shqipa do të dëshmojë në emisionin e ardhshëm. Ndërkohë mbrim në dy kronikat e fundit dhe të cilat bëjnë fjalë për situatën të jetë tragjike të shumë qytetarëve të jugut që tentojnë të shpëtojnë kaosit dhe tmerrit të qyteteve të tyre përmes ikjeve, përmes largimit nga Shqipëria. Një kronik që ka bërë xhiron e botës dhe që ka tronditur opinionin publik botror dëshmon se si mafia kontrollonte largimet e njerëzve nga Shqipëria përmes pagesave shumë të larta që ju imponoheshin familjeve në nevojë që donin të largoheshin. Le të ndjekim këtë kronikë. Pamje tronditëse dhe padyshim të tmerrshme këto të një çifti që tenton të largohet nga Shqipëria me çdo kosto për të shpëtuar të ardhmen e fëmijës tyre, një gjë që ndodhte në mënyrë normale dhe të vazhdueshme gjatë atyre ngjarjeve të jetë të trishtueshme të marsit të 1997-s. Ndërkohë në një ndër këto tentativa për të larguar sa më shumë qytetar, një nga bandat e Vlorës, banda e Zani Çaushit, mbush një anije të vjetër ushtarake të ardhur nga Saranda në Mosgaboj, që quhej i 4 i radhës. Anija me rreth 100 ca veta në bord niset në drejtim të Italisë dhe shkëmbehet ose përplaset gjatë tentativës për t'ju shmangur bllokimit nga një anije ushtarake italiane e quajtur Sibila, përplaset me të. Këtë ngjarje është data 28 mars, një ngjarje tragjike e cila do të mbetet e ngulitur në kujtesën e shqiptarëve. Për shumë veta kanë qarat na duke parë imazhet e tmerrshme të mbijetuarve, ndërkohë që kishin humbur familjarët e tyre, më shumë se 100 veta kishin humbur në fund të detit. Po ta mbyll, do të japim dhe një kronik nga mënyra se si u prit lajmi në Itali
për këtë ngjarje të jetë tragjike dhe në emisionin e ardhshëm do të tregojmë më shumë ose në mënyrë më të zgjeruar për atë që kishte ndodhur. Le të ndjekim një imazh dhe të rikthehemi për të mbyllur emisionin për atë që po ndodhte pas mesnatës së 28 dhe 29 shkurtit në portin e Brindizit, ku familjarët atyre që prisnin t'ju vinin të afërmit e tyre nga Shqipëria në të vërtetë morën vesh që anija ishte mbytur. Siete tutti criminali! Racconta che cosa è successo. Ma dire una mia gishim nef diken stai deta. Fai parlare quanti morti? Quanti morti? Fallo partire. 10, 100 morti. Bambini qua. 20. Është një nga pamjet e tmerrshme që sikur se thash ka lënë jurmë thellë në ndërgjegjen e shqiptarëve dhe që lidhet me është derivat direkt i tragjedisë që po ndodhte në disa nga qytetet shqiptare. Është një pamje e dhimbshme të cilën ne do ta sjellim natyrisht në mënyrë sintetike dhe të përmbledhur në emisionin e ardhshëm në cilin do të flasim për zhvillimet që nga 28 marsi e deri në datën 30 qershor kur u zhvilluan zgjedhjet dhe kur u duk se zgjidhja politike e kaloi zgjidhjen e armëve e cila rrezikoi për shumë kohë Shqipërinë. Do të rishihemi përsëri te një ardhshëm në orën 21. Natën e mirë dhe mirupafshim.